Jeta është mjaftueshëm e gjatë, thuhet që në ndërkohë të gjithë kundërshtarët ti bësh miq dhe të gjithë miqt ti bësh kundërshtar. Me Visari Merin kemi qenë bashkë në politikë, në kampe të ndryshme politike. Visari Meri ka qenë në Lëvizjen Vetëvendosje, unë kam qenë në PDK. Është ndjenjë bukur e rënë me mbrojt pushtetin, posaçërisht kur ai është në mandatin e tij dytë dhe kur korrupsioni ka filluar me lëshu rënjë. Sidoqoftë, të dytë tash jemi në pozita të tjera. Visari nuk është më në LVV e asunë nuk jam më në PDK, edhe pse varësisht kanë dëpyt. U jemi kthyer mediave dhe shoqërisë civile atje ku dhe i kemi nisur karrierat tona. Visari Meri udhëheqet Institucionin për Politikë Sociale Musine Kokallari, e gjithashtu është edhe panelist i rregullt në emisionin Debat Plus në Radio Televizionin e Dugaxhinit. Për shumë kë, Visari Meri gjatë paraqitjeve të tij në këtë emision është zëri më argumentues dhe më racional prej gjitha paneleve tjera televizive. Visarin e kam të ftuar sonte në intervistën e javës, e cila shfaqet në Radio Televizionin 21, mirë po edhe në kanalin e Gazetës Nasionale në YouTube dhe në Facebook. Visar, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Mirë se jeni. Është një çmim të pas këtu. Është hera parë fakt që është hera parë në fakt ne dy kemi qenë. Jemi kanë në një komision përbashkë kur ishim deputet në Komisionin për Zhvillim Ekonomik. Kemi pas polemika në atë kohë, po sa kanë kaluar? 10 vite kanë kaluar. Po, për vitit 2011 dhe vitit 2013 kemi qenë. Po, është tepër interesant qysh politika, ne dy njemi, ti ke qenë gazetar në KTV, unë kam qenë gazetar në Zeri, edhe pastaj, tepër interesant është kur barikadohesh politikisht si për mu, si për ty, si kur për se cilin, kur fillon nga pak edhe raportet personale ndryshojnë edhe gjitha këto, qysh po një është ashtë pak politikë? Po, të tamë drejten, naturisht politika i ka ato, si të tamë kështu, tërheqjen e vetë. Në më thonë, jeta në politikë e kryon një loj adrenalinet të caktuar, cila pastaj të bëhet si motor, ose si thonë, energjia e vetme e jetës. Pasi që del nga politika, ka një periull kur duke se kjo është fundi. Dhe pastaj kupton që ka jetë jashtë politikës, një gjë që e ke ditë pasi me hynë politikë. Po mendoj që tash avantazhet e pozicionit cilin jam sot, njërën anë, dhe më thonë, me institutin në merem me çështjet që më shumë të më pëlqejnë, politikat sociali, në përgjithësi instituti jonë është një lloj kështu think tanku social-demokrat, unë aty ideologikisht banoj, ose vazhdoj me banu edhe pas vetëvendosjes. Në anën tjetër, paraqitjet publike janë një mundësi e mirë që ta them atë që mendoj dhe mënyrën se si unë e lezoj realitetin politik. Sot, gjë që nuk është e vërtet kur je pjesë e një kolektiviteti ose subjekti politik, si që dinë atë, sepse aty pastaj ndatyrisht do të mbash edhe vim partisë përveç se mendimet tua, dhe ato shpesh herë mund të jenë shpërputur njëra me tjetrën për çështje të caktuara. Kështu që nëse më pyet, mendoj që kjo është pozitë më e mirë. Natyrisht politika ta jep mundësinë e vendimarrjes. Po, ne kemi qenë dy deputet, si deputet nuk është i kina e farë vendimarit malë. As pak, visë duket për momentin. Në realitetin tonë politik. Kur jam dalë në PPDK-s, së përdu tash me personalizu këta se është edhe jam udhëhec e emisionit, po si do qoftë, e kom pas një moment, ka qeni të bimi final. Kemi qenë në Hotel Victory, ka qenë këshili drejtu si PPDK-s, edhe në fakt ma shumë për i frike, se sa kësha në e konfidencë shumë madhe, i pa ta thonë, kanë qenë tha që kadria kdej, ka qenë 120 vetë anej, edhe e binda veten, më thon thotë se kadrisa çore. Ju mendoni që nëse dalën në friksoj dere, nuk ka më pas më jetë për mua. Tash fatkeqësisht edhe këta 120 veta që janë këtu mendojnë se nuk ka jetë pa ju. Tash kam nërmend më bind me dalë parë dhe më bind se ka jetë edhe pa ju. Kur ke dalë ti për vetëvendosjes, a ke pas në një moment që si më thon e ke demonstruar, i ke thon dikujt aty, a ke pas në bashkëbisedim me Albinin ose me dikën që dola në friksoj me këtë subjekt edhe po e provoj dikun tjetër? Po, kom pas një, në më thonë, takimi i fundi që e kam vetëm me Albinin, ka qenë në dy ditë para se t'jap dërheqë. Në më thonë, nga posti kryetarit të Lëvizjes Vetëvendosje, ajo ka qenë pak para vitit 3, 2018, po. Edhe ishte momenti kër ajo doli nga burgu që i kishte qenë në fund të vitit 2017. Dhe kemi pas bisedë, domethënë për zhvillimin e Lëvizjes Vetëvendosje, për atë se çfarë mund ta pres Kosovën dhe cilat janë mos pajtimet e mia me ato që ndodhin në Lëvizjen Vetëvendosje atëherë. Dhe ja kam kuptuar që do të jap dorëheqje nga pozita e kryetarit,
ende nuk e kisha mendjen plot nëse do të dal tërësisht nga lëvizja vetëvendosje, por unë mendoja që lëvizja, dorëhesja ime nga pozita e kryetarit në një farë mënyrë ja shton një seriozitet pak më të madh atyre problemeve me të cilat ballafaqohesh. Sepse deri atëherë kishte zërra kështu me radhë, kishin dalë disa kështu komunikime siç e dinin në publik, dhe ende kishte një lloj kështu moskuptimi jo vetëm nga publiku, por edhe nga aktivistët e lëvizjes. Ndoshta do shpresoja që dorëhesja ime është një lloj alarmi për zotin Kurti dhe për ndjekësit e tij që diçka këtu nuk është në rregull dhe ta trajtojmë seriozisht të çështje. Nuk ndodhi ashtu. Domethënë, ne u detyruam në farë mënyrë që të largohemi nga lëvizja vetëvendosje. Unë as nuk jam, si të them kështu, pishman që kam qenë pjesë e lëvizjes vetëvendosje. Jam mundu të jap kontributin tim aty sa kam mujt. Kur je bo bashk në fakt me Albinin? Kur u kon? Unë jam antarësuar në Cannes në vitin 2004, në vjeshtën e vitit 2004. Dhe pastaj nuk është njerëz që kanë qenë, domethënë shumë pak vite. Shumë pak kemi qenë atëherë. Dhe pastaj, ajo ishte periudha kur ata që kishin qenë në Cannes, kryesisht, të më thonë, Zoti Kurti, Gjelal Sfesla, Libun Aliu, Glau Konjuk, Sashka Zegashi, ka qenë atëherë. Kishin filluar diskutimet për ta shëndruar Cannes në lëvizje vetëvendosje, dhe unë jam antarësu në mes të këti diskutimi, dhe pastaj në vitin 2005 është formu, të më kështu, lëvizje vetëvendosje. Cilët? Në vitin 2005, 12 shëshur vitin 2005. Shka idejnë për mu qujtë kështë levizjeve të vendosje? A ka orë spontanisht, a ka ndikush që e ka pakzu kështë levizjeve të vendosje? Nuk e di bashkë mirë, dhe me thonë në di që kam kanë tregu, po në komarë, jam antarësu aty pas këti momenti. Aha. Sepse kjo ka qenë diskutim shumë i mahesh. Pas ka qenë debati gjatë për levizjeve të vendosje, në atë kohë këm qenë gazetar, a do të bëhet parti politike, a nuk do të bëhet parti politike, është rrit drama një kohë gjatë, dhe me thonë kjo ka ndodhë në vitin 2010, kur keni vendosë me marë pjesë në zgjedhje. Kush ka dasht me bo parti politike dhe ka po zona që mas me konë parti politike për me met vetë mbuje që? Kjo tash diskutimi për nëse do duhet të bëhen parti politike në kuptimin e pjesëmarrjes së zgjedhjeve, më shumë se strukturimi dhe kështu, ka qenë diskutim i gjatë dhe i shumë vjeçar. Po kryesisht ka qenë diskutim i nxitur nga jashtë, sepse atëherë në aksionet tona, në veprimet tona, në deklarimet tona vazhdimisht përgjigjja ishte nga partitë politike ekzistuese, pse s'po bën edhe ju parti politike ekzistuese, dilni mart në ta shohim. Dhe ne refuzonim, këtë kishim argumentimin tonë, dhe më thonë, për kohën e unë mikut se ka qenë ashtu me radhë. Natyrisht që kjo argumentim, pastaj filloj më venit pas shpallës pavarësisë, sepse nuk kishin rrethonat e njëjta politike. Për sa kohë që në kohën e unë mikut, ne thëshim që parlamenti Kosovës nuk është asgjë tjetër përveç se një farë mjeti për mes cilës kalojnë ligjet e sponsorizuar nga unë miku për të shëndruar në regulore të unë mikut. Sepse ashtu ishte formalisht regulli. Pas shpallës së pavarësisë që nuk ishte e vërtetë më. Dhe pas shpallës së pavarësisë kanë filluar që ky diskutim të merret më edhe të ketë më shumë kështu i thar brenda lëvizjes së vendosjes, edhe të merret më seriozisht. Më kujtohet tash dhe mund ta kem gabim, po nga ajo që unë kam parë dhe kam marr pjesë në diskutime, më i zëshmi në këtë drejtim ka qenë Libun Aliu. Në ubo parti politike. Po, do me thonë në argumentim dhe në elaborim të pse duhet. Nëse zgaboj ka qenë viti 2006 kur vetëvendosja e organizoi një protestë madhe. 2006 ka qenë po... Nëntori 2006, nëse zgaboj... 28 nëntori 2006 ka qenë ajo protesta me shishe, me ngjyrë. Po, ka qenë shumë e madhe aja, dhe më thonë masovike ku... E para e madhe vetëvendosje. E para e madhe, ku kishte pata rritë vetëvendosje, sepse në atë kohë zhvillohej negociatat e Vjenës, ka qenë pikëpyetje e madhe, se cili do tjetë epilogu i negociatat e Vjenës, frika ka qenë e madhe që nuk do të prodhoj pavarësia gjitha këtu, edhe moj men, ka qenë edhe një samit i NATO së zgabojnë Gjermani, kom qenë atje, kur zhvillu një protest masovike, edhe kundështorët politik, ose ata që nuk e donë një levizin vëtë dosje, patin kryu bindjen që me gjithë ato nëse futët në politik, kjo levizje do të korë një sukses, nuk do të mbetet margjina. Në atë ko, pra keni qenë ti, ke qenë Liburni, Shkelzeni, Gjelali... Në atë ko, jo, Shkelzeni është largu për levizin vëtë dosje ka fundi viti 2005. Se u largu? Ka pas disa mos pajtime me disa prej personave aty. Ideologjikisht ku kanë Albinin çat ku, domethën çka ka, domethën ku ka qëndru, çka ka apelu Albini na jashtë në emrin Albini nacionalist. Edhe pse te Konis ka qenë Albini nacionalist, domethën ka pas një lëvizje prej një kondin tjetër e që ko pas ku mund duket pikë kësaj perspektive ka qenë një farë lloj oportunizmi, domethën në vitin 2006 ku filluan këta tund më ul me Serbinë me diskutu, ishte një moment i përshtatë që mu pozicionu ka nacionalizme e ka Shqipnia e madhe, po ju që keni njofë nga ofër, dhe më thonë, kështu, organikisht, Albini, qka ka besu në atë ku? Shek, tazëm, takimin e parë që kom pas me Albin Kurti në Cannes. 2004-ën? 2004-ën, kur kom shku për më u... Okay. Një farë mënyrë më antarësu. Takimin e organizu Agon Hamza.
Agoni. Po, kemi folë edhe për, domethënë për këto ato përshtypjet tona e këndvështrimin ton politik, për atë se çfarë ndodhte atëherë, çfarë mund ndonë Kosovë kështu më radh. Është diskutuar edhe kjo tema e bashkimit nëse Kosova do të bashkohet me Shqipërinë ndonjëherë. Natyrisht që të dy nuk kemi qenë kundër, po jo edhe aq imponues. Imponues të jo edhe aq që të themi që ajo do të ndodhë nesër, po okay. Nuk do të kishim qenë kesh kështu më radh. Po lëvizja vendosje në prej themelimit të vet, në farë mënyrë mund të kuptohet sipas mendimit tim që është edhe një lloj kështu lëvizje qytetare antikolonialiste e majtë, mm-hmm. Po në anën tjetër e ka dhe perspektivën kombëtare në këtë diskursin e vetë. Mm-hmm. Jo të shprehur në mënyrën si ka filluar shprehet pas 2008-ës e kështu me radhë, po në të njëjtën kohë, sepse ne kur flisnim për shkakun kundër negociatave, ne thoshim që populli i Kosovës duhet të vendosë për fatin e vet, dhe kjo vetvendosja për popullin e Kosovës në farë mënyrë kuptohet si vetvendosja e shqiptarëve të Kosovës. Domethënë, edhe për shembull kur flisnim për pakon Atisarit, më shumë diçka kemi kundërshtuar është decentralizimin etnik, për shkak të krijimit të komunave me shumicë serbe, si prapë vetëm nga një perspektivë shqiptare. Po, jo qytetare. Edhe pse ka më flumë mirë, domethënë. Ka më flumë mirë, natyrisht, mirë, po thelbi ka qenë aty. Okay. Sepse përndryshe po të kishim tasëm, po të kishim analizuar nga perspektiva vetëm qytetare e Republikën e Kosovës, atëherë unë mendoj se në planin Atisarit ka boll bazë për të themeluar një shtet qytetar. Mm-hmm. Tjetër gjë është pastaj që rrethana këtu në Kosovë mbas edhe nuk lejojnë gjë të tilla edhe sot. Po. Për shkak të sentimentit nacionalist që kanë të gjitha etnitë e veçanërisht shqiptarët dhe njërën anë dhe serbët në anën tjetër. Dhe kundërshtimi i planit Atisarit nga perspektiva qytetare liberale, mendoj që është i pamundur. Dhe në të drejtim, prandaj po them që vetëvendosja ka pas të komponentë. Deri në shpallin e pavarësisë, diskursi jon ka qenë që kjo pavarësi nuk do të jetë pavarësi e një mend. Prandaj edhe kemi kundërshtuar procesin, sepse ne thoshim që për shkak procesit pavarësia nuk do të jetë në mend. Mm-hmm. Për shkak se ti po shkon me Serbinë, me u dakordu për pavarësinë e Kosovës, natyrisht që pavarësia nuk do të ketë komponentat e një shteti pavarë. E një shteti sovran, po. Klasik e kështu më. Kur jemi po, dhe tash, kur është shpall pavarësia e Republikës Kosovës, domethënë më shumë të mbahet me lëvizja e vendosje për dy çështje. Një që e kemi quajtur një hap për para, po pastaj tre prapa, dhe e dyta na ndru flamuri. Po. Që është po ashtu nacionalistë si qëndrim. Ç'është? Domethënë na nuk e prandanim flamurin e Kosovës, pse? Sepse nuk ishte flamur shqiptar. Shqiptar. A diskutoni me njëri tjetrin këto që kontradikt mbrëmshme, domethënë flamuri që ishte, le të themi, në përputhje me ndonjë far vizionit të një shteti multietnik, ku nuk dominon një shumicë etnike, e në anën tjetër një pjesë e juja aty, nuk është që keni pasur urrejtje ta zon per se kundër serbëve, domethënë kundër etnisë serbe. Pra, a ka pas debat mbrëmshëm lëvizjet vetëvendosje, a ka ekzistuar mundësia për debat mbrëmshëm në atë kohë kur Albini nuk ka qenë që ka qenë rëndësishëm sa është? Ka ekzistuar. Ka ekzistuar. Në një rreth shumë më të ngushtë, domethënë. Aha, por tash ka pas debat me aktivistët e tjerë, po po. Veç ta them një gjë për çështën e shokët demokracinë e brashme. Domethënë, jo vetëm lëvizjen, por kudo që ndodhej, po flas për lëvizjen e ndodhur me se kam atë përvojë. Demokracia e brashme formalisht nuk kupton ku secili antar ka drejt ta thë fjalën e vet, ku kush nuk ka ndërprerën ata. Po. Do të mendoj se asnjë parti nuk e cenon këto. Jo. Demokracia e vërtetë është kur fjala e secilit antar ka pesh. Do mendoj se secila parti e mohon këto. Po. Po këtë drejtim ti ke drejt me fol. E vërtetë. Po kjo do të thotë se dëgjohesh. E vërtetë. Do të thonë çka kurtha. Po. Çka kurtha. Çka duhet të më fol. Çka duhet të ngaj. Po na vazhdojmë njëjtë. Po, vazhdojmë. Me këtë drejtim mendoj se tash për t'ju kthy temës, domethënë diskutimet e lëvizjes vendose. She, unë edhe sot nuk jam i bindur që te struktura udhëhecse e atëhershme lëvizje vendose ka pas dhe ka ndonjë urrejtje ndaj serbëve, nuk ka. Okej. Okay. Domethënë ne këtë kemi diskutuar gjëra gjatë. Problemi që kemi pas ne ka qenë me serbin. Mm-hmm. Domethënë këtë diskurs i lëvizjes vendosje kundërshtimet e kështu me radhë përfshi komunat me shumicë serbe, ka qenë për shkak se ato janë pa si kërkesë të Serbisë për planet e Serbisë në Kosovë. Mm-hmm. Jo si si avancimi të drejtave të qytetarëve të Kosovës të përkatësisë etnike serbe. Kështu e ka pa vetë vendosja. Po. A ka qenë kjo e drejta? Jo. A është, si me thonë që ndryshme, kjo gjithë të gjithë. Mm-hmm. Po nuk ka buru nga urejtja ndaj serbë. Po. Se ka Albini urejtja ndaj serbë. Se ka posë kur. Me sa unë e një dhe me sa këmë folën me ta. Okay. Nëse ka qenë ka që jafë, me kam u flukë të për 12 vjetë. E qartë. Kërkaj njësë. Me një flirë të shkurë që këmë pasë me levizëve dhe dosi, nuk është që ka zgatë shumë. Se me thonë gjatë vitit 2019, kemi dalë njerë me pi kanibirë me Glaukun mas emisionit, edhe ajmë tha mu, me Leon isha, tha, nasi levizëve dhe dosi, tha, jemi në zonë këtë pa përgaditun, kur është bolë pavarësia. Tha, nuk e kemi prit që ka më konë në qatë nivel pavarësia, nuk e kemi prit që pavarësin do të anjojnë ka shumë vene,
Tha dhe jemi ullë, tha dhe kemi thonë heqë po bojnë ashtashtë. Qështë e shetë ti qatë periudën e shpallës pavarësisë? Ka qenë pak ashtu. Në më thonë, unë kujtohet një mbase ka një vetë para shpallës pavarësisë, në atë periuda kur Albini ishte në burg dhe pas taj doli në arresht të pjak pas po. Demonstratës e 10 kurtit. Po. Kishim bisedime kështu. Tash, a i kishte më shumë kohë sepse ishte në shtëpi. Dhe kemi folë shumë gjëre gjatë, dhe më thonë për atë se qëfar mund vija. Atëherë, disa gjëra filluan nga pak të qartësohen, plani ati sarit dihej se qëfar do të përmbante, a i ishë përfundu dhe erdi pastaj në prill më zgabofsha erdi dhe kjo hyrja, si ta qyja, është e letra, që e dërgante tash ati sarit si krye negociator, me sugjerimin e ti që duhet jetë pavarësi e kushtëzuar. Mirë, po ajo ende nuk ishte bërë, ishte ajlaj procesi i treshës SBA BE Rusinës të kujtohet, që ja dhanë hëmë një tentim, mos Serbia për e pranon planet e sotë e shumë rallë, dhe në këtë periud kështë diskutime në levizën e ndosje, e kur po thëmë levizën e ndosje, gjithë një po mendoj që një njërës, kjo dheqa që ishë gjithë një, për të armën politikit Kosovës, a do tjetë e pavarë ose jo, a do të shpallë që ka më konë, por është ka pas mendime ndryshme. Për shembull, ka pas mendime aty që thoshin që nuk ka shans me u shpall pavarësia Kosovës, ky proces i dialogut do të vazhdojë kështu derisa të pranon Serbia. Dhe ka pas të tjerë ku kam bo pjesë unë që kam kemi menduar që ajo shpallja do të bëhet, natyrisht nuk do të jetë pavarësi klasike, sepse do të jetë bazuar në planet e sort. Asnjë prej atyre komponentave të planet e sort nuk ndryshon. Pavarësia do të jetë e mbikëqyrur. Për koshmërisë e sa është për koshmëria. Nuk e dim, do të jenë komunë me shumë i serbë, do të jetë pozita e caktuar e Kishës Ortodokse Serbe e kështu me radhë. Do të thonë do të jetë pavarësi e cunguar nëse e krahasojmë me një shtet që nuk i ka këtu. Klasik. Po pavarësi do të jetë. Po. Do të shpallet në një farë mënyrë. Kur dhe si nuk e dim. Dhe pastaj deklarata e presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës në Tiranë dhe fushkruaj George Bushit. Edhe ajo ishte një konfirmim kogja i fështiri këti krahu që me ndonë të kështu. Dhe me thonë që pavarësi do të kënë. Mirë po prapë në ndërbizim dhe ndosin nuk e kishim kështu, nuk kishim të një zëri përsa e për këtë kësaj. Edhe kjo ishka këton të këtu të citëm pa pregadit dhe të shakë kështu. Se që dhe ndonë. Albini, cëllën grup ka bo pjesë? Albini ka qenë disi pajtohej dhe diku që do të ketë një pavarësi. Mund të ketë pavarësi të shpallje, po kjo realisht nuk është pavarësi. Dhe do të me pas parasysh, në këto diskutime kur i bënin, nuk ti bënin vetëm për të arritur të ajo që ka ne e mendojmë se të tjetë e vërteta, po edhe për të dizajnuar diskursin tonë publik për qështja. Ma shumë duk. Dhe tash kur falim edhe për të që. Për më thonë që të rgjë është, për shambull nga një herë që ka mendojmë në vërtet që është ndohë, për që pastaj që ka themi në publik që është ndohë. Dhe kështu kemi orë të ajë dokumenti tre, një hapara, tre hapa prapa. Pastaj vendoset 2010-ën më fut politik, do të thonë me bë parti politike. U po, nëse zgaboj, është vendosur për zgjedhjen 2010-ën, cilë të mbajnë në vjesh 2010-ës pastaj apo. Po diskutimi për këtë ka marrë intensitet të shtuar gjatë pjesës së dytë të vitit 2009, kur kemi filluar me folë për këtë punë, do të thonë kur kemi shpërndarë diskutimin pastaj edhe me aktivistë të tjerë në përqendra, në për komunat, ndryshme ku kemi pas aktivist edhe pranitëve të vendosjes dhe ka qenë një diskutim që ka zgjatë gati se 6 muaj. Kemi folë gati se me secilin kemi shprejtë që latje në qëndrimet tona, ju kemi të regu që nuk ka unitet, do më thonë, që të gjithë mendojnë se duhet marrë pjesë, se nuk ka pas, dhe kemi dash me e diskutu vërtet që latje në të minat kësijat, që ka një dollë devizë vendusë, kështë të marrë, ka pas mos pajtime, edhe mëse që është marrë vendimi, do më thonë që devizë vendusë duhet marrë pjesë zhjede, po shumica kanë qenë për pjesë marrë në zhjede, pas taj këtë diskutim ka përfundu në pjesën e partë të vitit 2010, kure kemi bërë publik me, mos gabosha ka qenë 12 qëshore, po, i vitit 2010, është ajo dita që arrestojnë Albinin, se edhe atëherë ka qenë, domethënë, duke u kërku nga Uleksi për ta vazhduar procesin e 10 shkurtit. Që dhe një qatë ditë të shpallës, domethënë, që Lëviza vendosi po merë pjesë zgjedhje, Albini është arrestu në zyret, drejton që i kemi pasë. Dhe pastaj ka përfundu procesi e gjyqësor dhe është liru nga akuzat shumicën për tyre, përveç njerës, më duke të pengim personi zyrtar. Dhe pastaj po u shpallën zgjedhjet dhe ne filluam më një herë procesin e një lojës. Se ka uza parë zgjedhje në fushatë zgjedhore, çka në çka e tash fushata zgjedhore viti 2010 është ajo fushata në të cilën mendoi unë në publik më shumë të shpërthen kjo ide e bashkimit kombëtar që mbron televizja vendosë. Për shkak që karta e pavarësisë pushoi se ekzistuari korrupsioni është ajo. Ne kemi filluar tash ta përdorim më shumë këtë ide e bashkimit kombëtar sepse nuk mund të thoshë që Kosova nuk është e pavarur, po ne do ta tregonim që me hek që të ke Albini një prej elementeve të cungimit të lirisë dhe pavarësisë ishte ndalesa për bashkim me Shqipëri. Po.
nëse ky është vullneti popullor. Mm-hmm. Dhe në këtë drejtim, kjo pastaj na dërgon të përherë më shumë dhe kundërshtimin ndaj flamurit, sepse flamuri shqiptar është. Ky Kosova është liruar me flamurin shqiptar kështu më radh. Atëherë kjo na dërgon të më shumë që të anojmë pak më shumë do të thashë, ne ose s'paku publik ka ideja e bashkimit. Mirë, por pastaj çfarë ndodhi është që në rrugtimin ton drejt zgjedhjeve filluam bashkëpunojmë edhe me njerëz të tjerë dhe kryesisht njerëzit që ishin të interesuar për lëvizjen e vendosjes atko ishin ti quaj këtu nacionalistë ose kombëtarist më shumë. Faza parë ishte kjo. Po. Domethënë e nacionalistëve të burgosur politik. Kjo ishte si më thonë kategoria njerëzve që u bashku lëvizjen. Ishte shtatu që kës për shkak të rrezikut se limi ka në atko. Po. Bashkëpunimi me LB-n është bën atko, dalja e përbashkët në zgjedhje e kështu me radhë, me organizatat e disa të organizatat të po kjo me zotë të visar me gjas ishte si më thonë kogja e ngusht për me shku drejt synimit final të vizëve vëzëndosjeve që mu bo parti e madhe, kjo nuk mi afton të pasaj në 2011 nëse zgaboj u bot bashkë me Ferën, i cila ndonë se nuk ishte, për mu momenti me i rëndësishë me rritis të vizëve vëzëndosje, këtë në bashkimi me Ferën, ku levizave të vëndosje në qarë që urbani shije i më shumë si më thonë nacionalistet, burgosën politikë, ishin këta, mbarësja me Ferën, si kur e hapi levizet dhe vendosje, e normalizoj si parti politike, ide e kusht e kujt ishte bashkimi me Ferën? Për tash, që na diskutime me Ferën kemi pas edhe para zgjedhjeve vitit 2010. Dhe një e dini, unë shpendin e kam Tezak. Tezak. Dhe jemi rritë bashkë, dhe më thonë të njëtë në hymi, shtu që përvesë Tezak e kam edhe shok. Dhe kemi pas diskutime, mi njofë një tjetër natyrisht, kështu, dhe më thonë, ka qenë një ide që është më shumë dhe është për para nga Flerin Krasniqa të botë, që do të tentojmë dalin bashkë në zgjedhje. Pra, a Flerin Krasniqa të ashtu, i është bashku Lëvizjeve në dosin atë ku, në vitin 2010, po, që ka dalin, dhe më thonë, listën tonë. Dhe, mirë po, ajo nuk ndodhi, dhe më thonë, përshkak se ishim, edhe programatikisht ishim kogja largë, dhe Ferit tashmë kishte vendosur që dalë si e vetme në zgjedhje. Dhe pastaj këto takime, bashkëpunime kanë vazhduar edhe pas zgjedhjeve të vitit 2010. Fillimisht kemi pasur këtë ide që të bashkëpunojmë në kundërshtimin e... Sa e pat marrë Ferin? Nëse zgaboj 3% i ka pas marrë zgjedhje. Po. E kemi pasur këtë ide, domethënë të bashkëpunimit në kundërshtimin e asaj që quhej vjedhje industriale atë botë votave, po. Kështu me radhë, edhe që ka marrë Nikoja përsëri disa tri komune përsëri. Tenderoj, Mitrovica, Deçani. Renosi Deçanin është asë di. Deçani. Po, Deçani. Tria e më përsëri zgjedhë tani. Pra ndaj zgjedhë janë majt në dhjetor 2010, ku vendi është themelu, si kujtohet, gati në shkurt. Në shkurt, po, po. Të 2011. Po. Dhe pasaj këto kanë vazhdu këto diskutime, dhe kur është formu ku vendi e kështu më radhë, kemi fillu të diskutojmë pak ma seriosisht për bashkimin në mes të vetëvendosjes dhe Ferit, dhe këto diskutime kanë zgjatë, mos gabosh, kështu një 2-3 muaj, takime kështë gjatë shpeshta dhe të regullëta, dhe nësa kemi artë një konceptualizim i përbashkët, po. I bashkimit, më thonë që prej strukturës si do duke të lëvizës vendosje, e deri të programi dukja diskursi lëvizës vendosje. Po këto është momenti kur fillon, dhe më thonë, ardhja aferit, në donë se jo numër ashtë madhë krasimisht me lëvizën vendosje, lëvizës vendosje ju shtu në emnat që dalin e për televizion. Ferit i soli për mu dy gjëra. Po e shtoj sfondin e njerëzve të përgatitur për debat, që e kishin, si të them kështu, aftësit dijen për një qështë që i mungon të drastikisht lëvizjes vendosjes, që ishte dija për administratën, ekonominë, e këto gjëra. Dhe e dyta e solin i frymë drej. Do më thonë, fryma e re. Saksisht. Ishte ajo fryma që i mungon të lëvizjes vendosjes. Do më thonë, ta që i kështu një frymë pak ma urbane, ma... e moderuar, ma... E normalizoj, dhe më thonë, nëse shpendi... Shifër nga ma marun vesh. Pra, o kryu një përshtypje, se nëse shpendi i lirdeda këta, munën më fut këtej, dhe më thonë, levizave të vendos... A në skarë dhe lirë, më vunë karë. Pra, nëse shpendi, pra... Shpendi dardan se i diru, dardan se i diru, atër u kryu një përshtypje, tash më foli pikondit kundërshtarit politik, u kryu një përshtypje që, okej, levizave të vendosje, gradualisht, ko më kone e pranushme edhe për bashkësisë ndërkombëtare, se stigma që ju ka njeh ju në kontinuitet është kon që të hujt nuk e duin lëvizjen vetëvendosje. Pra ndonë se veçanërisht amerikanë, kur e shpendi Harvardit të ju, gradualisht kjo filloi mu heq si sinjol të lëvizjes vetëvendosje. Po shtypja ashtu ka qenë. Po shtypja ka qenë. Po realisht ata s'po shans me shpendin. Jo, po do me thonë që kjo, do me thonë mungesa bashkëpunimit me ambasadën amerikane ka vazhduar për një kohë. Po. Do me thonë nuk është se është sanuma, apo po shtypja në popull ka qenë që mbase ky do të jetë njëri për rezultatet.
të bashkimit. Megjithatë, mendoj që kanë sjellë shumë dobi lëvizjeve vendosje, për shembull ndaj kemi. Po paraqykime te garda vjetë lëvizjeve vendosje për ardhjën e ferit brenda aty. Shumica prej tyre e kanë pranuar mirë. Natyrisht që ka pas paraqykime, disa ideologjike, disa mund të kenë qenë personale, po nuk është se ka pas reagim negativ, sepse megjithatë njerëzit në lëvizje vetëvendosje e donin lëvizje vetëvendosje dhe donin që ai asoj rritet mundësitë. E kuptonin që kjo është rritje e mundësive, domethënë nuk ka pas diskutim në këtë drejtim. Tash është një frikë që mos po na tjetërsojnë kështu me radhë, po kjo frikë ekziston edhe sot lëvizje vetëvendosje, po unë mendoj që kjo është mentalitet politik. Që kanë pasur don, po do me përjashtu vetëm. Edhe në këtë drejtim, tash kjo trajektoria që tërheqet në emision mendoj që është interesante. Sepse prapë po kthehemi pak më pak te vitit 2010. Domthonjë lëvizja e vendosit kur kemi marr pjesë zgjedhje patëm shkruar programin 100 pikësh. Cili ka përmbajtur pak a shumë çndrimet e lëvizjes së vendosjes, koqja të përgjithësuar apo më së shumti 100 pikë. Shumë keni bën 100 pikë. Shumë po jemi munduar që për sesilën fush flasim. Domthonjë aty kemi kallëzuar çfarë do të bëjmë me futboll. Në programin 100 pikësh. Dhe aty ka pas edhe mendimet tona për ekonominë, për shoqërinë kështu me radhë. Pra po them, ato mund të kenë qenë gabuara, mund ta diskutojmë këtë. Ka qenë ideologji e jo. Po nuk është se kemi fol. Po pastaj në fushat. Po keni lënë, domethënë. Pastaj në fushat. Po. Ne shpeshherë edhe pa qëllimin ton, dilnim veç kuqezi. Po. Apo tan? Po. Domethënë se e tash kjo kur ta analizojmë në retrospektivë dhe këtë e kemi bërë këtë bisedë edhe në lëvizjen e dosjes më vonë, është që unë mendoj që në politikë është shumë e rëndësishme jo vetëm çka po thua, po edhe çfarë sinjale po dërgon me atë që po e thu. Do mendoj se ka kuptuar elektorati pa pas nevojë me thonë ti. Çashtu. Do mendoj se elektorati ose antarësia ose ata njerëz që interesohen për ty, janë përgjigja më e mirë çysh po të marrin vesh të tjerët me atë që po thu. Po. Do më thonë, na lëvizja e vendosit nuk është që kohën kështu e gërsisht nacionaliste, kur? Jo. Problemi y në është që ashtu nga kuptaj shë njërë. Mesajë që ashtu u kuptu pizja. Dhe ta është i dush më nalën me këshu vetë, me thonë, ka darëve pak, pse përdërgojën që të mesajë. Po. Shka jëmë ka, që shpidok, na, pse pidok, po, na, dhe, në omberatë që shpidok. Po dhe, asti flamurin Kosovës, jusë keni po se mërshën. Po se mërshën. Se njerëzit që ishën me divizim e nëndose, edhe ata ishën kundë në flamurit. Madje ata këshën orë për shkak që na ishën kundë në flamurit. Abdon, po. Do me thonë, që kjo lidhje, me ndesh në vijat e nëndose, nuk ka qenë gjithë e vedishme për këtë lidhje. Po thonë, nuk o kone ingjineru me zdo gjo? Jo, nuk o qenë, shpesher ka qenë pa vedije, ose pak të në të zëmë. Po. One, nuk a mojë keni bulësish, qërë, unë e kom pas... Nuk o që kemi refuzu. Unë e kom një teori temen për paragjykimet e LDK-s ndaj krahut luftës. Kur thojnë që vrasjet politike që ju në kryu, unë e kom përsërit së disa arë, kom thonë qërë, unë nuk menej që tha që i ka kryu këto vrasje, ose shiko, nuk ishti durë në zjem. Mirë po, problemi më i madh i PDK-s ka qenë, i kanë buzëqish ka pak kur ka ndohë këto sene. Dhe më thonë, nuk është që e kanë bërë distancimin e plot. Në politikë kjo që po thunë ti, dhe më thonë, ka njerë, është që ka thunë ti kur ta shish, se edhe nëse se ka organizu ti, njerë dërë me po reagimin qoftë edhe body language tonë në që ke bërë këtë sen. Veçanërisht në shoqëni sikur ne, po. Në të cilën ende, për shkak të statit zhvillimor në cilën jemi, edhe ekonomik po veçanërisht shoqëror, një pjesë e konsiderueshme e të folmës është e nënkuptueshme. Po. Është çështje e kontekstualizuar më shumë se sa shpjegim racional përmes gjuhës. Dhe tash në këtë shoqëni, domethënë kur ti për shembull kaniherë del në një pozitë të caktuar në publik dhe nuk e thu gjën, ti e ka dërgon sinjal që e ka thu gjën. Kadrija në Ermeni sy që e ka bërë i dvonit. Se shumë një një asë shëshnije. Dhe më thonë shëshni tonë halja, e këshyrin plakun, a e ka kapuqin shtremt, a drejt, nëse e ka shtremt, e o ka nervoz më si falja. Në halja me kërë këtë agun vitet e dhejta, në dhejta, a këna këshyrë qërën e spikirit. Dhe më thonë, që shu ka i e plajme. O, se pëta zëme, kemi këshyrë presidentin Rugova, apo këthe të kesh për Amerikës. Si, po kesh, mirë është puna, abdën. Dhe këtë drejtim, unë fatkesish me ndoj që kjo halja, shumë mirë që është ka hiqët, halja vazhdo në teritiko. E vërtit. Dhe këtë drejtim është rëndësishme që kur don me e dërgu sinjalin, me e dërgu në mënyrë shumë qartë që mos tjetë i nënkuptueshëm ose i keqkuptueshëm. Qërë, keni qenë lëvizje inteligjente, dhe më thonë, për këto ekziston një konsensus në një keni punu shumë, edhe keni punu pa kompenzim, dhe më thonë, e keni pas pasionin, zelin, metoda që i keni përdorë, është konë fantastike, dhe më thonë, fakti, unë këmë shëtonë shpesh, me pas gabim është një gjë tjetër, a më punu shumë është gjithashtu një gjë tjetër. Suksesi i parë ju erdhi te fitoria Prishtinës, domethënë aty ishte aty shpërthej lëvizjeve vendosje. Shpendi u rrit shumë. Shpendi edhe kjo fisi e këta u duk që tash krahu i moderuar lëvizjeve vendosje ka dalë pe eklipsën krahun radikal lëvizjeve vendosje.
a ka pas siklime edhe mrena aty, kur rinim ledh ju tonë, dhe më thonë, që e keni po, hej, mësë më në morën këta, që erdhen ma vunë. Aty është rritë pak më shumë, po, mësë rehatia, të mështë rehatia, në vërdoj. Me shpendin si kryetar komun. Po, si kryetar komun. A është kryetar komun i vetëvendosjes, edhe pak edhe konceptualisht, a fitoj vetëvendosja, konceptualisht, a fitoj kjo po. Vetëvendosja e re konceptualisht. Po, po mendoj që, tash, 2013, për mendimin tim, është rasti parë, ku shpërfaqet sakt ato që e folim më herët. Do me thonë që kjo prurje e re, pa të cilëm levizja dhe ndosë e s'kish mujt. S'kish mujt. Levizja dhe ndosë, unë mendoj s'kish mujt me fitu në Prishtinë me kërkan tjetër pas jo, në shpenjë. Kish me si leke që keja, do me thonë levizje nacionaliste. Po, në është ta kish pas, të një farë për kraj pak matë madhe, se në kena pas, do me thonë, në kena pas 12% në votën në fillë në nivel Kosovë, sepse natyrisht kjo diskursi jonë kështu nga pak që ta jep këtë përshtypjen e luftës mes mirës e keqes që ndodh në qiellin, jo në tokë. Ajo i tërhesh disa njerëz, natyrisht. Mirë po me fitunë komunë, e veçanërisht Prishtinën. Me këtë diskurs smunësh. E na s'kena pas profil mendoj unë, madje unë mendoj që as me Albin Kurti s'kishim mund të fitojmë Prishtinën atëherë. Po. Do të thonë kjo ka qenë si të them kështu saksisht rezultati i bashkimit me Ferën. Dhe që e kanë zjerë levizën e vendosje, me ndojën e shumë mirë, sepse nëse të kujtohet i ke për cilat të zgjede natyrisht, kemi dalë shumë keqë në nivel vend. E vërtit. Kërë kënë s'kini marë asë këshiltarë komunale? Heqë, shumë ma poshtë, diko vota përgjithë me ka qenë 8%. Ma keqë si nacionalet e ngonë, dhe nënë. Par shkak që kemi fitu në Prishtinë, kundër LDK-së që ishe pa mendume, u dëkë si kur levizja e vendosje fitoj zgjede. E vërtit. Kjo përshtypje po. Dhe pastaj është përdorë modeli që dhe ishë kështu me radhë. Po po. Dule u bloku Prishtina, dhe më dhonë, të fito Kaçanikun sa dush, të ke fitu qendrën. Se vetë vendosja bërë një diçka që asë një partijës ka mujtë me bom Prishtinë. Kur? A u konë, po besoj që edhe u konë, ma shumë pyetje retorike ndështë, dhe më dhonë, pe fillimit ju keni fillu me synu elektoratin e LDK-s, dhe më dhonë, sa ma shumë që ka flirtu LDK-ja me PDK-n, duke ditë sentimentin e bazës LDK-s, ju keni fillu me godita nena, dhe më thonë që kanë qenë fantastike strategjitë e juja, dhe më thonë ju e keni ditë që pas 2019-ës, LDK-ja edhe nëse nuk është në qeveri, LDK-ja subordinohet me Partinë Ndërkombëtare, ku është puna të marrveshjes me Serbinë. Kjo ka qenë kaqja shumë ujë në mullinin e juja, ne. Po, tash çero, unë mendoj se lëvizja në ndosje veçanërisht për po them, mas bashkimit me Ferën, i ka pas të dyja komponentat. Ne kemi synuar të dy elektoratet. PDK-s me nacionalizmin UÇK-n e kështu me radhë, në diskursin tonë. Po, ka pak edhe jugo nostalgjik të këtej. Edhe pastaj këta që elektorati LDK-s i cili kogja shumë i jep rëndësi shkollës arsimimit të liderit politik, edhe ky synohej për mes kësaj, edhe për mes një diskursi liberal, pak ma teknokrat, ma kështu. Dhe më thonë fantastikë, është komplet që shkeni arrit me akomodu këtë të gjonë. Dhe kjo është, dhe më thonë, për kjo ka qenë, qërë, për shumë prej komentuësve, prej filimit, Lëvizja e Vendosjes ka qenë një loj kështu, do të thësha, një loj qudije, qysh po mundet me i bo dy tabore bashkë. Po dhe? Por shamë mund kujtohet, të ashtë spëdi kush e ka thonë, falë që s'pëm kujtohet në emni, po në protestën e vitit 2006 ose 2007, një koment prej një komentu si kështu, ka qenë që Lëvizja e Vendosjes është i vetmi subjekt politik që mundet me bo bashk epokën e reja dhe rupan e femit. Dhe jatë ma përkrashit. Po dhe... Afton, e kjo ka qenë e pa mendume. Asë një parti politikës kam rrimë me bo qëta. Sepse janë tradicionale, i kanë ta këto, si me thonë... Edhe kjo tradit ka vazhdu dhe me 4 mëjë shkurt. Po, dhe më dhe me 4 mëjë shkurt, kur... Po, halo vazhdan. 4 mëjë shkurti do të diskutojnë, në që 4 mëjë shkurti nuk është regullë. Është për jashtimi. Dhe, që për këto, unë mendoj që edhe për shkak që i kanë pas bastionet e veta, që i kanë qenë edhe teritoriale, përveç se ideologi. Dhe më thonë, është ditë krahu i luftës me cilët njerës bashkëpunën, me cilët njerës, si me thonë, kështu, e respektojnë dhe. Dojnë dhe është ditë pastaj këta LDK-ja me këtë. Mendoj që elektoralisht, thyrja parë e kësaj është bënë në vitin 2007, po. Kur fiton PDK-ja për e parë. Po. Mirë, po kjo ndodhë dhe për shkak të qarjeve të mëla në LDK. Në LDK. U ndonë një pjesë. Po, e ka pasë të. E Lëvizja e Vendosjes pastaj vjen me një format të ngjashëm, do të thësha, dhe e bën këtë thyrje për atë, po në Prishtinë. Dhe në këtë drejtim konsideroj që atëherë, dhe më thonë, ka fillu kjo, si të them kështu, një zhvillim interesant i branshëm Lëvizjen e Vendosjes, sepse kjo, si me thonë, kështu një farë ndarje ferve të vendosje, natyrisht ajo ka ekzistuar gjithë si një farë sentimenti, po nuk është se është shpërfaqë. Atëherë ka fillu pak më shumë shpërfaqë. Pas 2013-ës? Po. Pas fitores Prishtinës? Se atëherë u bo një farë ndarje e vetëvendosje komunë.
Qëra, dhe parti tjera, pasajerisht PDK-ja, ka që ujnë më linjën e revizive dhe ndërësit. Dhe më thonë, grupi parlamentari PDK-s ka qenë cop-cop. Dhe më thonë, në kufirin e analfabetizmet. Dhe më thonë, qëfar do fjalimi grupit juj, shkelçente. Unë i përmeni shpesh, kur zdilte Glauk Konjusa me Adem Grabosin edhe me Ismet Beqiri në debat, Ismeti edhe Ademi pajtoheshin me Glaukun, po thëshin njës në alojnë Amerikanë, dhe më thonë, PDK dhe LDK kanë kriminalizu Amerikën, në stop, për privatizim të ishin smujna me nëllë, se për në thëjnë Amerikanët, jo që këta besonin. Dhe më thonë, ka qenë fantastike, që shkrejt subjektet politike kanë punu me bind popullin që këta mire kanë, po nuk në alojnë këta të hujtë. O shtë te për interesante, kjo zhvillim. Aja shka doshta me të pytë është për 2011 fillon nëse zgaboj autostrada, dhe më thonë, del Shpend Ahmeti me dokumentat e Behtelit, edhe aty është momenti ku lëvizave të vendosje gradualisht zhvendoset ka një parti që e lufton korrupsionin edhe është e guximshme. Hashim thosht që ishtë ndrodhë në targetin kryesor. Qka me ndënte kështu onash prej kësoj? Albin Kurti, qka me ndënte për Hashim thoshtin? A e ka personale, a ka pos taktike rivalitetin me Hashim thoshtin? Unë mendoj që ka dhe personale, për shkak bindjeve politike. Jo personale. Jo personi. Po dhe, po për shkak bindjeve politike, okay. Sepse Albin Kurti ka pas gjithë Hashim Thasin si njërin për personave që kanë dikim politik, në atësht që për e tjetërsën konceptin e ushtrisë lindarët Kosovës, idejnë për cilin për është liftu. Po e fut brenda ingranajit të kompromisit gjithë që pas taj e kompromitan ata. Po. Në farë mënyrë. Kjo ka qenë paka shumë, që shumë e kom lezu situatë. Po. Tash kur thut, tash unë nuk mujme thot që se ka pas heqë personave me Hashim Thasin, se na e patëm shëndru Hashim Thasin, si me thonë kështu, trupëzim të skeqës. Për çdo gjë. Po. Që prej negociatave deri te privatizimi. Kini pas fotografi vudu aty me kodit. Do më thonë, dhe nëse të kujtohet, edhe në gjatë procesit në negociator në Vjenë, më i goditur i ka qenë Hashim Thasi. Patjetër, edhe pse ishte opozit. Edhe pse ishte opozit. Po. Edhe pse ishte i vetmi aty. Po. Po ne prapë konsiderojmë si njëri më të fuqishëm të UÇK-s dhe ky po e bën këtë dëmin të cilin nuk kish mund të bëjë tjetër kush, sepse diskutimi ka qenë kështu, domethënë, për me bë kompromisin me Serbinë. Duhet vetëm... Duhet me bëhë dikush që e ka kredibilitetin e të qenit patriot. Po. Në situatë në gjashme e kemi edhe sot, për shambull. Po. Dhe në këtë drejtim, prandaj ishte Hashim Thasi ai më i goditur. Po flasë shtu, si mendimi kolektiv që kemi pas për ta. Ta është personat mund të kene edhe për shtypje tjera. Po prapë për them, dhe më thonë, nuk më thonë që së kom personale, po kom personale me vedije, mirë po jo për personin Hashim Thasi. Ka qenë taktike, politike. Ta është dikush mund me thonë, jo, Albini edhe ja ka i natë, ja shim ta që nuk e di, në basë edhe ja ka. Po më po thëmë që ka kemi folë na dhe që ka kemi thonë në publik. A ka folë herë Albini, po më interesojnë për qështin, se ta është këna marë gradualisht të kjo, po në atë ko, që sot për folë ndryshë për intervenimi në natës, natën anën, për konferencën e Rambujes, ka fillu mi, si më thonë, mi lulis ka pak, këto zhvillime të për interesante, në atë ko, që ka shpjegu pozicionin e ti kunder marveshës Rambujes? A keni diskutu në herë si qështje? Jo, tash diskutimi që ka qenë aty, dhe kundërshtimi i marveshës Rambujes, prap është bërë nga një perspektiv parimore. Po. Dhe me thonë, autonomi i brenda Serbisë, kjo për dokument që e kështu. Për realiteti, o morë për asyqë realitetin terenë, se është letë me thonë, dhe me thonë, nësi jeshtë... Përse ka marë vetë vendosja për një kohë gjatë realitetin terenë për asyqë. Po. Në kur gjë. Dhe më thonë, ma shumë keni diskutu si shkënstarë. Po, dhe. Puro. Na kena thonë që kjo është e drejta universal, që ka do që nuk përputhët me këto, nuk vlejtë. Dhe më thonë, gjenë ndërë... Dhe deri sa ka nërën pushtet, ka folë qështu. Po. Dhe tash, po e kam problem me bo këtë ka përqimin e masës, nuk është bo gradualisht. Ju një zinë kryetori në 2015, apo? Kryetori Levizve dhe Zëndus, në 2015. Qështë ka është dhejte zjedhja jute, Visar? A ka qenë në frakon sensusi, a ka qenë ideja Albin Kurtit, a pse u vendos për ty, se ka qenë edhe Glauk, ka qenë plët njerëz aty që kanë mujtë? Jo, edhe ka qenë ideja Albin Kurtit, edhe Albin Kurtit mas shumë të e ka shtyj. Ka shtyj të ide. Bashkë me Darda Malliqen, dhe më thonë. Të dhe që matë bindur se unë për këtë punë. Okay. Unë nuk është se kom pas në e farë dëshirë më bo kryetar, dorën zemrë nuk më duke që ishte koha për të bërë unë kryetar, sepse e disha që atë kohë që do me thonë kryetar lëku jenë, do të shihen nga jashtë si një lejkë shtu. Taktik. Taktik edhe një lejkë shtu kryetari artificialisht i zjedhë. Po.
tjetër gjë është po t'ishtë organizu, për shambu, po t'ishtë debo kjo teatri pak ma i mirë, dhe t'kishim dalë dytë si kandidat, e unë e kishim përfitaj, e ishtë dokë, sigur, po kështu, kapëtën. Albini përmekno statutin e bonë në Kicana, po, sepse... Jo vetëm për ata, ka qenë edhe për ata, për diskutimi ka qenë edhe në një vit jetër. Na të ishim që me dërgu sinjalin, do me thonë që Levizja Vendosi nuk është partije një liderit, edhe që Levizja Vendosi është e hapër. Më thonë Albin Kurti është kryetar, bëhet Visari Meri... Jo hapër edhe kapër, këza hapër është parti. Ka njerë dush me hapën me kapër. Dhe kjo ka qenë, dhe me thonë, diskutimi. Dhe po konë diskutim, ka qaj i gjatë. Kjo, dhe me thonë, ka fillu paka shumë në vitin 2014, me njerë pas zjedheve të vitin 2014. Ose pas përfundimit të këti procesit të vjanit. 2014, në sa përqin i murëve të vendosja, shkajte 3-4%? 3%. Po pas fejë kishin këtë procesin e vjanit. Ishin të angazhumë shumë ta, dhe kur përfundoj kjo, atëherë fillu me diskutu ma do më thonë për qëto arsye, për vestjera është edhe për me përmbush atë kushtin e statutit, edhe për me e rrit pa këtë, si më thonë, dinamizmin politik brenda Levizjes Vendosje, e cili me ndojnë që bëhet në base mës leti për publiku, për flasë, duke ndru kryetore dhe duke u duke si kur ja transicioni për shtetit të bëhë normal, tash kryetore vizare, Albini nuk pa qenë farë antarë kryesie në kryesie në parë, dhe kështu ka vazhdu. Ka qenë në nevejshme për Levizjeve Vendosje, mirë që jo bo, keqë që nuk u majtë i njëti diskutim dhejre në fund, po dhe me vazhdu pastaj me këtë demokratizimin në hapin e kështu me rallë, po filloj pastaj një procesi i të themë kështu revizionismi të aso ideje, që kulmoj pastaj me ndarin të në vitin 2018. Kështë e periuda ma intense politike, dhe më thonë edhe asociacioni, demarkacioni, kufive... protesta, gazi lëtësjelës... Bashpunimi me akën... Bashpunimi me akën, dhe më thonë, vitit 2015 dhe në vitin 2017, se në 2017 në pastaj fillojnë musë qaru gjanat, ku Levizjeve Vendosje e prek 25%, që në pastaj ishte e ledhë gjdo gjo, po kjo periuda kohore, 2015-2017, përmendimin të më është që ka definën Levizjen Vetë Vendosje. Aty ka ndodhë një njarje te për rëndësishme visar, sulmi ndaj kuvendit, dhe më thonë me zol, Vetë Vendosje se ka morë asë një se ka bove zëndusje. Mirë po jenë arrestu njërës e vetë zëndusje. Jenë arrestu njërës e vetë zëndusjes, njërë e tyre ka vdekë në borgë, të tjerët janë bajtë, janë dënu, apeli e ka këthy në rizhjë këmë procesin, se ka thonë që dënimi është absolutisht i pabazuar. Ky proces vazhdan, jo me të njëtë intensitet, tashtë nuk ka kështu budjesën mediatike si që ka pas, njëra pejtë arrestuar është vajza motërësime, Adeja. Vajzë e rejë, dhe më thonë, në kohën kërë është arestu, dhe qëtitresh këj proces nuk në ndjekë kur. Nuk është jetu kur, dhe më thonë, përveç arestimit të këtyre aktivistëve të vendosis, në bajqës të tyre në bërgë për një kohë gjatë, dhe pas taj dënimit edhe këthimin, unë me sa e din nuk ka një proces të jetimit. Pra nëse gjukata për thëtë që për këta nuk keni prova, atëherë, a më një me gjithë prova për të tjetër. Kër i ndëgjën, se janë dy pole, dhe më thonë, është Dardar Molliqaj kur folin dhe këta aktualisht janë Levizjen Vetë Vendosje, egzistoni, e kom pa, dikon, e kom dëgju, dikon të i thonë që kur ka vdek Astriti, Albini ka qenë on fire, që thonë, dhe më thonë, ka thonë, tash është momenti na, një amësy, institucioneve, këtë gjona, që ka qenë klima në Vetë Vendosje, ti qenë krytarë në atë ku, dhe më thonë, a e një konë binën që ka bo vetë vrasje, a ka pas mendime ndryshe, a ki vizitutin a i herë Astriti në burë, kur... Në burg, jo. Se ke vizitu? Jo, asë njerë. Se ke vizitu asë njerë në pektore në burgën. Okej. Kom vizitu familje shumë shpesh, mas shpesh t'i gati se për Levizjeve Vendosje, kom shku t'i familje, sa kanë qenë këta në burg? Sa kanë qenë në burg? Shë e tash... Ti e për ti me ndjeshme, po... Jo, dakat, veç po mëndohet me qenë sa ma objektiv që është të mërë. Okej. Natyrisht që edhe unë i kam këtu nga kjesat e mija, si që ka dhe Molliqaj, si që ka dhe Kurti në këtë pik, po që apë du me thonë është që është e vërtet që, në më thonë, spari arestimi i aktivizve, e veçanërisht vdekja Astritit, burg në ka godit gjithë. Në më thonë, shumica njëzme në Levizjen Vetë Vendosje që kanë qenë të angazhuar aktivisht në Levizjen Vetë Vendosje, kanë qenë emocionalisht jashtëzakonisht të prekur me këtë që kanë ndodhur. Po duhet me pas parasysh që në të njëjtën periudhë, do të thonë, me njëherë pas arrestimit të aktivistëve, kanë filluar nga pak këto filizat e këtij që ne më vonë e quanim problemi brendshëm. Do të thonë që rezultoi me këtë, to mosmarrveshjet e brendshme. Që s'kishin të bëjnë fare me këtë rast, kishin të bëjnë më shumë me mënyrën se si do duhet të organizojë Levizja Vetë Vendosje, si do duhet të demokratizohet, a do duhet të demokratizohet kështu me rakë, të ka që diskutimet.
kanë qenë kryesisht, domethënë, vërejtje për organizatën, por që shije që kishin një lloj këtu motivi, prapa që atë botë nuk e kuptoj. Dhe domethënë edhe ky proces domethënë i ballafaqimit me humbjen e një shoku dhe aktivisti ishte i nga pak i ngarkuar dhe kontaminuar me këtë problem të brendshëm. Ku filluam pastaj mundon ka filluar para këtij. Para këtij. Para këtij ka filluar, po ndodhi në pak a shumë në të njëjtën kohë. Dhe pastaj natyrisht pastaj se cila poltuar matus me ajo e shtoi pastaj çka vjen rrugës. E shtoi problemin. Pastaj është edhe filluam u taborizunja, se fillim ka qenë si një farë problemi, mos marrveshim mes pak a shumë këtyre dyve. Ku i thon dadat Moisa një anë, Albin Kurti një anë tjetër. Dhe me kalimin e kohës, me që mund tentoja që ta pindalja, të bëja biseda sa më të ngushta që ishte e mundur, në mënyrë që ta pushonim këtë problem aty ku ishte ku nuk do të shpërthejmë të nëpër organizatë, por kjo nuk ishte nuk çe. Po mirë keni marrë shef Devu, do të thonë. Në shef të kemi marrë, është e vërtet, po s'është që kemi kom arrit, se unë bashkë me zotin Konjuca do të më anjoft këtë bashkëpunim që kemi pasur atko, jemi munduar që ky problem në një të zgjidhet, po për sa kohë që nuk zgjidhet, të mos shpërndahet poshtë. Çka ka qenë, domethënë, bash problemin mes Kurtit edhe Molliçajt, për çka këta... Njërë në vrejtjet objektive që i kishte Kurti ndaj Molliçajt si sekretar organizativ, ishin se nuk po merret me organizatën. Dhe më thonë, ka shumë dështime në organizim, kjo kishte disa vrejtje, disa për tyre që ndronin, disa tjera. Jo, po pas taj e nveshte me një loj motivi, kështu që në base kjo është tash, po ndryshon të abar. Pra ndaj edhe po i bëktu. Dhe unë vazhdimisht këtë vrejtje kom pas, fillimisht nga kashi i zotit Kurti, thësha që për të marrë me këto problemet organizative, që janë objektive dhe me disa për tyre pajtohem, duhet do mos dëshmëresht me hek të dyshimin të na e ka shtiti kush. Sabotajit, po. I infiltrum. Dhe fjasin për problemin. Po. Nëse pas taj të e zhjithë. Nëse, jo, nëse të e zhjithë problemin, vim në përfundim që pas ka qenë kështë e vërtet, po. Mere me me ata atëherë. Okay. Pra arrim të ura, pas taj e kaloj urën. E pëse që ka kishtë një mendim që ndoshta Molliça jo është i infiltrum, nështa... Jo, që pëndryshon të bërë, që pëndikohet nga tjerët, në më thonë që nuk e ka gjithë qëllimin matë mirë për levizim e të vendosje, e kështu më rralë, kështu ka njithë, pas taj kjo ka marë për masa të frikshme. Bashkëpunimi, ja, ne, jo, ne, jemë përmen, jam na i dindi, ato, nuk përdu më hyja, ne. Dhe kjo, më shumë se qka do tjetër, mum ka të regu që levizja e vendosje po këthehet në një trajt të absolutisht të panevëshme edhe jashtëzakonisht problematike në gjendjen cilën është, pra, që e kishim pasur në vitin 2005-2006, është të mëra. Një grupi njerëzve nga pak paranojak, nga pak të mendu që këtë botë është kundër neve, nga pak të mendu që NSA praktikisht e ka një departament që vetëm me neve merret. A fëton? De fakt, me indi për vendusin NSA. Dhe tash ishim në një pozit ku qeverisnim me Prishtinën, ishim deputet, si shpo thuti, grupi parlamentar, gati se matë vlerësumit. Tash jemi aspekti... paka shumë vitin 2016, jemi të i furë, paka shumë që ke për ju. Dhe në sondajët dilëshim shumë mirë, dhe më thë këshim përfundu një periullë këgjatë fështirë të protestave, demonstratave, kështu më randë, të cilin me kalimin e kohës, qytetarë fillu me apasit sukses. Gjithë dhe bashkë, këmë pasë shumë të i vetëvendosi. Dhe tash ke ishte, vetëvendosi ishte një fazë tre. Filluan me arë njerës të ri, atër patarë duka gjingërani, kështu në levizim e të vendosje, dhe në të njëtë në kona dëshim u këtë të të njëtë. Këta kur vishin a dishin që ka kom rënë, a lasë janë kënë të vedishëm, në vëndon që... Jo, natërështë se kanë ditë, qëra... Krak s'ka, të vëndon... Përse kom ditë asë, dhe i... Dhe i... S'ka pasë që me ditë, ta. Po si të qofë, dhe kjo pas taj... Kjo e prodhoj një përplasë e të qështë të pasë gjithshme. Dardone ka përmend disa herë, dhe më tonë, ko pas kohë, thëjke, i na ullën e Visari dhe Albini, dhe më tonë, që kjo kontreshja që keni diskutu, a ka mujtë me pështu, mas më shku drejtë në damjes, si mas teje, a veç Albini Dardone pa të nësus, se se drugën e vetë? Që, unë mendoj që të dy e kanë kalzu një lojkështu kokëfërsie, dhe s'pë du me thonë që të dy e kanë fajnë njëtë, mësë kështu këtu, e ashtë që të dy kanë të drejtë njëtë, po kokëfërsi kanë pas të dy. Tash, kjo treshe që e përmendet, kjo nuk është e asaj kohë, kjo treshe ka fillu për 2014, levizje me të ndosi, për një pjesë të konsiderushme të... Kryetari grupi parlamentar dhe kryetari levizje Albini atë botë. Kjo të reshë ishë në bo, si me thonë, kështu ullhetsit e negociatave me Vlanin. LDK-n, AK-n, kështu më radhe. Këtë që u diskutike në këtë mes se që do bëjmë ata. Dhe kjo pas e ka vazhdu si një lojtë praktike. Edhe gjatë kohës, kërë kam qenë në kryetarë, kështu më radhe, konsultimeve, dakordimeve, kështu. Dhe pas ta i shije si një prej grupeve, këmba se më smiri do të mund të zgjidhe kje. Po ka pas edhe takime me tjerët. Prap të mbyllurat ngushta, përshama me Glaukun, me të dinë Liburnin, Gjelalin, Aiden,
ku i kemi diskutu këto gjëra, ku unë kom dash pak si kryetar mi u tregu dhe tjerve që kjo është diskutimi. Sa e merë një vesh prej ku ta dihune cilit aktivist në formën e vetë të shtrembruar, do të me e marë vesh sak që ka të ndodhë dhe pastaj bashkë të gjejmë zgjidhjen. Dhe në fund kemi përfundu unë edhe Glau Konjuca mas shumë tje pa të mbodhë një formë të marveshjes që jo kam i dërzu të dyja palve. Tu i kemi problemet. Po, i kemi problemet që ka neve për nga mendja që jenë problemet, që është na mendojmë që du të muzilë këto, edhe kemi bo si fond marveshët, cilin une insistëshën nga pak edhe me nëshkru se mo unë dërëshin fjallë për ditë. Dhe kjo ka qenë bikon ka prili vitit 2017, të më thonë paka shumë. Zidhe të majten që shurë 2017. Paka shumë në qatë herët dëshmë si levizjet vendosë, si që dhe këtë kejtë Kosova që qeveria po bjetë, dhe në zidhe po shkojnë. Po. Do në zemër vetëm disa deputet LDK-s se kanë marrë veshë i pobjetë qeveria, dhe i sa urzu. Dhe i sa urzu i PDK, a sa që pjo që më bishmije. Qërë këtë dëshën. Këtë dëshën. Dhe, natyrisht që, na, ishim pa pregaditur për zgjedhje në formën cilin ishim. Dhe unë kisha përveç tjera shë edhe interes elektoral, që me bo bashkë lëvizjeve të vendosin me dalë një proces zgjedhor, ku shansat i kishim të ma, si pas sëndajëve. Si pas sëndajëve që Dardoni ka thonë njëherë, Albini ka thonë që me baturin për i bëk të sene, është godit. Albini është skeptik pak se theke pi mbi lexoni. Do të thonë lëvizja vetë ndosin nuk ka kaq mirë siç ju po mendoni se po dalin sondazhe, siç do dilke. Okej. Po pastaj filloi Albini me besu. Do të thonë edhe pastaj nëse disi u dakorduam vërejtja kryesore. Çfarë grupin për kët listën e deputetëve? Kush i saktoi ku ka më gonca? Edhe aty tash ty e di që jeni nisën zgjidhje me paragjykime dhe si më thonë të karikum kundër njëri tjetrit dy grupet, a ke probleme bo listën finale, kush ka më rendis ku? Ka qenë shumë probleme, në aty pak ju kom kërku të gjithve që më besu mu për provozimin fillestar për radhikin, pa. Dhe pastaj mund të bëjmë ca modifikime në mbledhjet kryesisë. Po unë kom kërku që si kryetar, po mes nuk isha kandidat për kryeministrë, e kisha pak më të lehtë. Po. Një farë diskrecioni me pas. Unë si kryetar pëlqej pepse së shumpete. Në farë mënyrë. Po, po. Unë kam qenë numër 2 në listë, si kryetar. Tash, kur kryetar është në listë 2 pëse për të ti 3. Po, po. Dhe kjo, më jep ke mu pak mundësin matë madhe me qenë kështu, dhe më thonë kërkus ndaj tjerëve. Sepse dhe vete kësha bën një loj, që ka mund të konsidero sakrifisë, dhe pëse unë nuk e përjetoja si tilë. Natyrisht kemi pas diskutimet për bashkëta, për to jemi pajtu, si jemi pajtu, dhe më thonë gjatë procesit të përpilimit listave kështu më rallë, kjo problemi brendshëm nuk është se ka shumë shprejhe fatmirësisht. Problemet individuale, jënë pranish me gjithë kërë përpilion listat të edin, dhe më thonë, ku nuk mund është me një listë mi knashtë tanë. Jo, asë njerë. Shumiza dërmusë jënë pak knashtë me numërin e vetë. Po kjo është normal, kjo s'ka të bëjë kështë fare me lëvizën vendosin, jo. Bëjë lëvizën vendosin, me nëjë që ka qenë shumë mire me në gjushë. Jënë njerë i pati hime alfabet, për atë pishmala s'pi punë në pëmdu. Atë pësa e mas letë. Këj grupi o kod me A, vesh ka të deputet. Ti kësh bas Albini mbi emnin me A, këshin bo me mbi emnin me A, po e pat emnin me A, thapi boj me emnin. dhe kjo pastaj edhe dolëm se edhe fushata ka qenë vështirë momentin ajo dorën zemër se këto vinin shpreh po edhe në terren keni pos ka pos e kanë kthyr njëri tjetrin domethënë nuk ja kanë dashur shikimin njëri tjetrit fatmirësisht me radh në atë kohë ky problem ka qenë i ditur për një numër të vogël të aktivistëve jo për këtë antarësi në televizion ndosë pra në terren nuk është se kanë pas këtë përshtypje edhe në terren na kanë kthyr tamë me njëjtë qyrë është një pamje e tubimit final të vizave të vendosje. Ne që jemi konë kundërshtar të vizeve të vendosje, e shikoni me nuanca, kur hin Albini edhe ja u zgjat dorën këtyre, përshëndetja ti me Dardan Mulliqaj në është absolutisht e ftoft. Po. Edhe aty kemi mujt, po na nuk raportojshëm shumë, se dhe ishëm mos pi bojmë bashkë, të më dhënë. Dhe ishëm milonë që shdo. Dhe më dhënë, aty shijet që nuk ka raportet mira me njënjë tjetërën. Të vërtet, disa gjela kanë qenë në dukshme. Tash, nuk marrëdhënia kur do të grupin parlamentar a fillon mi kthyr a ishte momenti mi po kush i ka sa deputet aty domethën ka janë kush ka më fitu më shumë deputet brenda grupit jo se atë nuk kanë qenë të ndarë ka shumë pra them domethën këtu atëherë taboret kanë ekzistuar por kanë ekzistuar në forma shumë të vogla dhe jo gjithë prej atyre për shembull që kemi dalë televizorë të ndosje kanë qenë edhe atëherë të definuar se nuk e kanë pasur këtë qendrim disa prej tyre që kanë ditë që ka problem po shumica e deputetëve do të thonë nuk e kanë ditë që ekziston ky problem. Tash natyrisht to, si më thon mos marrveshët për një njerëz që i dysha që janë mos marrveshët, unë Glau kështu ne vrenim edhe në diskutime të tjera. Po. Për shkak kur diskutoi për si do të ulën deputetët e evrejë këta. Kur diskutoi për komisionet parlamentare të evrejë këta, që ishin nga pak aty vreshën atë dallimet politike që ne konsiderojmë si transhishme kështu me radhë. Kur diskutoi për shembull për pagën e deputetit që kemi pas këtë diskutim, po. Nivelin e pagës, kjo është të vërtet ashiqore
ndarja në mes të dy taborëve, kush mendon kështu, kush mendon ashtu, po që nuk janë taborët në fund që kanë rezultuar si taborë. Okay. Domethënë njerëzit që atëherë tasëm kanë qenë sipas mendimit që Bartja unë, Dardani, Dardan Sejdi u kështu më radh, për rritjen e pagës së deputetit, sot ikin lëvizje vendosje. Ministra, deputet. Po kur po fol për paga u kon ai sa do të menoj pagën deputetit dhe sa do të mja dorëzu partisë. Ne lëvizëm vetë vendosim me vendim këshillit përgjithshëm çfarë bënim ashtu. Ne e caktonim sa do të më marr deputeti rrok. Për shembull thoshim deputeti lëviz vendosje ka rrokën 1200 euro. Ti i merr prej kuvendit sa i merr 1200 euro i nal për vetë, tjerat ja jep lëviz. Kështu ka qenë. Do të thon ato pjesën e komisioneve saneve ja ka dhënë partisë pagën bazë që nal për vetë. Dhe ma pak se pagën mos. Ma pak se pagën mos. Paga, aty dikun. Po. Dhe pastaj diskutimi ka qenë vitin 2017 që ky 1200 trit. Cili është diskutimi, domethënë kur është marrë vendimi në Këshill Përgjithshëm, rroga e deputetit, sepse ne thoshim atëherë që rroga zyrtarëve publik niveli më të lartë, nuk duhet më të kalu 3 fishën e rrogës mesatare në vend. E mane dëngjin këtë standard me zbatu. Një lloj indeksimi dhe ato e zbatonin këtu. Po. Dhe kemi bërë kalkulimin prej vitit 2014 deri në vitin 2017 që kjo të jetë 1200 euro. Okej. Okay. Pra nga supozimi që rroga mesatare është 400 euro. Okay. Pastaj natyrisht kish zhvillimin në treg. Po. Dhe unë kërkova me bëni rikalkulim të kësaj. E bënëm rikalkulimin dhe sipas atij kalkulimeve tona, na dilke që do të më qenë 1400. Rroga e deputetit. Rroga e deputetit. Po, tabori tjetër thoshin që jo se nuk ka kurfar zhvillimi pozitiv treg. Tabori tjetër ishte për më pak paga. Me majt 1200. A me majt 1200. Të njëjtën që e kemi pas, domethënë. Dhe këtu pastaj kishte mos marr, domethënë mos pajtim. Domethënë një shtet në shtet. Mos të caktuar edhe pagat. Që ata nuk është respektojnë gjithë deputetët. Okej. Okay. Ky është parimi, domethënë, atë po. Kishin tash mekanizëm se si ti detyrojnë deputetët. A ka pas që se kanë dorëzuar pjesë, domethënë, gjithë ka pas. Se cilin grup parlamentar, që vizë vetë ndosje. Po, a? Për fshi këtë fundit. Aha. Po kur kemi qenë pak ka pas, domethënë, do të thotë pa në basen diku ka 50% e grupit e kanë respektu, këta 50% ishi tjetër jo. Sepse nuk e kanë konsideru si drejt, sepse kanë pas këta tjë në ashtu jetime. Obligime, familje, shkollime. Familje, shkollime, tjetër. Do në paret, kjo është përra që e në të abini të jetu me familje. E, për ta shikja është do me thonë që një diskutim për shambull që e kemi bo në kuadrë të qëti, që qësaj qështjo, është që unë e kom propozu, jo me bo si vendim, po me e marë parasysh që jo të gjithë i kemi rëthanat e njëjta në shpit. Pa tjetër. Do me thonë nëse për një person, 1200 euro janë mjaftushëm, që janë mjaftushëm, nëse janë veta, për 5 person. Nëse janë veta dhe 600 nuk mjaftujnë. Po pra, dhe tash ti kisha aty deputet përfshi mu, për shambull, që kisha familjen 5 antarsh. Po, edhe paga e bashkëshortës, po me gjithatë, me gjithatë, po. Njëjt. Po. Tash atash, nëse e marim për shambull, me zbërthy për kokë banori, po. Aty e shojim, kush po merë më shumë. Mesatore. Dhe aty dilin ata që kishin popullatën e vogël, dilshin me rokë shumë të madhe. Po, ata, po, dhe GDP në kanë vatë në altë të talë familje. Po, tash kjo arsyetimi, pse na e bëjshim ta, është du të me kuptu, dhe në nuk jëmë kondër asaj. Lëvizja dhe ndosë nuk është që ka pas financa. Po. Dhe ti, si që përmendë dhe vetë, na e kishin një pjesë të malë të aktivizve që vullnetarisht nga shosh. E keni shqit ide në mirë, dhe më, një ideja o konë. Dhe tash deputetët e kishin një loj obligimit që pak mi odhonë dhe këtëne. Po. A pëtën, sepse nuk është që ishteshin në përpuna. Më tha ta bashkëpunonin me lëvizjen vendendosje dhe punonin për zgjedhjen tonë deputet, pa e marrë asnjë çindark. Po. Dhe rrjedhi mësh tash nuk është pashkë korrekte ti më u bë deputet dhe më thonë e tash tutje mu nuk më intereson, shihemi pas 4 vjetë kur të thili prap. S'kish kuptim. E tash aty nuk vënoi shumë kur mandatin e 2017-s. Në fakt ajo ishte një sen fantastik që ai ndodhi lëvizje vetë, ishin dy gjona, një lajm i keq, një lajm i mirë. Lajmi i mirë ishte që u bënë poni bashk, edhe komplet mllëfi i njerëzve ndaj këtyre njerëzve u koncentru dhe edhe me pas zgjedhje ju vetë kishit ditë mi bë më mirë bashkë se si që në bo aty. Në anën tjetër u plasarit lëviza vetëvendosje edhe dule ai mesazhi i Aidës. A e përshpejtoi çaj mesazh komplet dinamikën? Pak po. Për shkak se pastaj duhesh të merresh me problemin publik dhe në momentin që fillon më mund publik pastaj po, thonë disa gjëra që s'mund të tërhiqen më. E vërtet. Brenda është pak më lehtë më e bën. Ti më duket vetë duket se dike me ato pikpyetjet që i ka pasur dhe me çka ka bërë. Nuk e ka ditë. Duke plot do të jenë nuk e ka ditë. Nuk e ka ditë. Ëh. Po, për shembull në zgjedhjet e përgjithshme, të vitit 2017, unë mendoj që dy gjëra janë të rëndësishme. Domthonë, po, lëvizja në ndosje fitoj në popularitet për shkak të konsistencës së vetë qëndrushmërisë dhe arritëm me bindë popullin që për një me Zajnica është e dopë dhe lufta jonë kunder Zajnicës përfshi gazë e lëtësias u mirë kuptu, edhe pse në fillim ka qenë shok. Dhe me thonë hudhja e bombollës së parë të gazë e lëtësias ka qenë shok për lëvizjen vetë vendosje në tërsi. Kushe hudhi? E veçanërisht për Albini ka bëtë parë. Albini. E veçanërisht për qytetarët e Republikës Kosovë. Natyrisht ishte metodë absolutisht jo konvencionale. Qështë ishtë visar në kuvend?
në për trup të mshef gjithka. Po, thon... po ka pos bashkëpunime dhe segmentet saktumet policis me gjas, që kanë donë informacione për planin, thuhet edhe për plet gjana. Ki drejt më mbrojt në eshtje, dhe më thonë për këtë zonë. Jo, unë për të me nuk e dini që atil, me mu jo. Nuk mendoj që ka pas bashkëpunim kaq formal që është mendohet ka njëherë, mund të ketë pas, si të temë, shtu mbyllje syve të policëve qoftë për shkak bindjeve të tërë personale. Po. Gjatë policë jënë pajtu që zdo përboz e etnica. Po. Qoftë, mas edhe ju ka orë ndë një kërkes e tilë. Po, pra, nuk ka qene pa mundur me izbëllu konsiliacija që kemi full kovend. Po. Zdo t'jemi tash... Po. Na e vëtë theme që kur qyrës ka mujzën e kam i arrit me mshef shumë. Po. Jo, pra, së... Po, dhe, nuk është andol, nuk o kërkër. Ajo është e modhë kasë. Kësha modhë është. Dhe tash, përdu më këtë të zgjithët. Dhe që e thatë ju do me thonë, njërën anë, krejt krahu i luftës u bën bashkë, me gjitha problemet e tyre të qeverisës e pas luftës. Akuzat për korupcion, zhvotje, haraç. Dhe kishin një LDK të diskredituar për shkak të bashkëpunimit me PDK. Po që me gjitha të diqysh arriti dhe LDK-ja nuk raqa shumë sa u mendu, dhe me thonë... Jo, nuk raqa shumë për shkak që këta u bën bashkë. Për këta që u bën bashkë. Mas të harojmë, atëherë LDK-ja u dalje treta. Po, po jo shumë larga, 24% nësë zga bëjë. Po, anë i ka që një pare, levizja në dosje e dyta. Sa i kishti 29% për mduket, jo, a? Jo, na kemi pas të 30%, 33%, 33%, Dhe kjo ka qenë, në më thonë, deri atëherë, shpërthimi më i madh elektorali i lëvizjes. Absolutisht. Si parti, ne, po të krahasoheshim me PDK-n, AK-n, Nismën, Darës, ne ishim partë. Nëse zbohet poni, dhe më thonë, nëse nuk do të kishte koalicion para zgjedhjeve, ka shumë gjatë që lëvizja do të fitonte. Lëvizja do të fitonte. Po. Sondazhet kështu e thash. Po. Po do të ishit shumë afër me LDK-n, dhe më thonë, sepse asnjëna pe PDK-n nuk kishte me kalu 22-3%. LDK-ja, dhe më thonë, hini me në koalicion me Bezhet Pacullin, pro do të ishte një garë dhe ma interesante kjo, po që nuk kishë me prodhu kur 2020 dhe 2021. Dhe më thonë, historia politike kishë ku shumë andryshe se sa ka ndodhë aty. Pastaj kemi... Dhe pastaj është kjo periulla, dhe më thonë, të tentim krijimit të qeverisë, këta nuk arrinin me zgjedh Kadri Veselin, nuk i kishin votin mjaftuar të sigurohet, me zgjedh për kryetar të kuvendit, ne ishim në një lloj kështu negociate me Lidhen Demokratike të Kosovës, natyrisht nuk kishim këta një kishin lobin, se lobin ja FG votën. Këta një kishin lobin, na u mundëshim me zotin Isa Mustafa me bu marrveshje. Profesor. Pasi që ishim profesor këtu, pasi që ishim gjujt me spreje me gaz, dhe në këtë drejtim, domethënë ishte një situatë shumë interesante. Mi po shkum në zgjedh lokale. E në zgjedhje lokale ndodhen dy gjëra në lëvizjen e vendosjes. Një është që megjithatë nuk është se arriti nivelin e votave të shpërthimit të zgjedhjeve të përgjithshme. Fitu Prizreni, u fitu Prizreni, Prizreni dhe Kamenica, po si Prizreni ishte një fitore e Pirrës, se Menziu fitu. Prizreni edhe Prizreni ishte Menzi, Kamenica ishte fitore më e pastër, po. Si komunu kështu, po si të qof niveli i përgjithshme votave nuk ishte afër 200.000 që kishin marrë atë. Po. Dhe problemi i brendshëm. Mori hov në këtë periull mes dy palëzjedhjeve dhe filloj mu shpërfaq në publik gjatë fushatës zgjedhjeve lokale. Po. Aty, do me thonë, kanë qenë pak më të ndara, grupet dhe më të qarta. Edhe pse doli Albini me shpendin, do me thonë, po shije edhe aty që me një gjusë zemrë o ka delë, do me thonë, se hera parë, kërë kemi parë. Shpendin dhe në atë kohë nuk është se ka qenë pjesë e ndonjë për grupacioneve. E vërtit? Po shije si potencialisht. Po. Po, së është se ka qenë, nuk është se ka ditë shumë për çka pëndodhë. Mirë po këto, pastaj këto grupe tjera, për shambullën e di, tash kemi pas vazhdimisht paraqitjet përbashkëta gjatë fushatës lokale unë dhe Albini. Albini si kandidat për kryeministë që morën shumë vota, unë si kryetari i lëvizjes, dhe në secilin tubim kemi pas fjalime të dytë. Dhe ti e vreje nivelin... Disonancën. Po, nivelin e ta zëmë kështu aplaudimit të fjalimeve të cilë dhe prej nesh. Që ishte edhe organizuar. Natyrisht që Albini merr më shumë, domethënë mos u keq kuptos, po them që unë jam më popularizuar se ai. Po ishte edhe organizuar. Po. Dhe ishte hade karshi me se unë nuk isha ngarë, kështu që të rëndë si ka. Po ishte nga njëherë organizuar edhe kundër kandidatëve. Aha. Që e dëmton të pastaj idejën e fushatës. Po. Se ti ke dalë me kandidat. Po. Dhe tash kishte një lloj kështu, them, sabotazhet lehtë. Për shembull Prishtinë. Një mbi koncentrim të them kështu energjive të lëvizjeve të ndosin në Prizren. Në Prizren. Prishtinën e Pacelon. Prishtinën pak më vonash. Më vonash. Prishtinën domethënë për të shtatë. Në fakt ndoshta që nuk ju kishin gëzuar humbjes Prishtinës, domethënë ka ekzistuar një përshtypje e tillë që edhe nëse kish humb shpendi, ish bë më lehtë për Albinin me godit pak më, domethënë që këta ideja nuk po fiton. Ajo çka kemi po visar, domethënë
ndamja e grupit pastaj PSD-ja një nënon Albini. Albini çka ka pas me rëndësi edhe që arriti me shpëtuke ideja kaloi te Albini, domethënë u bar trupi kënej, po ideja mbi atë janë. Pra ishte e kota, nëse krejt deputet ja mërshit ju, Albini po, arriti me po, rujt sakt. Idejnë e ti. Sakt. Dhe, po, veç edhe një vijet e në dosje e pëse një transformim për menimin të më gavun. Po. Pas daljes tonë. Jo, se? Vetëm përshkak daljes tonë, përshkak të lojt të luftës si e bënd të Albini brandë, se u bo partij e një njëri. Mm-hmm. Pati, ma aty, mori fund, zë gjonë. Edhe sot është ashtë. Edhe sot është ashtë. E kjo nuk o mirë për levizën e të ndosje. Dhe më thonë, të eshe... As për Albin Kurte, po. Nëse ja do të mirë në levizën e të ndosje. Nëse. Se shë, po shamun lëvizën me vendosje këto unë ju mundu me shpjegu edhe me televizion tjetër. Pa asgjë që po them tash nuk është kur fash fajsimi për mua personalisht, le të mendoj njerëz sa doin për këtë dalje time nga lëvizja e vendosjes. Çfarë do të më thonë është që lëvizën me vendosje prej fillimit Albin Kurti ka qenë lideri, edhe jashtë edhe mbrana. Kurse ka kontestuar kur kështu. Pa marr parasysh titullin çfarë ka. Pa marr parasysh çysh e ka thujtë ai vetëm, pa marr parasysh çysh e kemi thujtë na formalisht ato, ai ka qenë lider. Dhe s'ka pas kur kërkush interesim me kontestut. Ko. Na një kohë, tu frikësohëshim që basë shpendi do ta kontestoj të nga komuna. Po dhe ma shumë meritu t'ju, në të rrasë shpendi të rrasë shpendi me kontestu këto. Dhe... Shpendi më ne ke mu zvoglu, dhe më thonë, më ne ke t'i gjysh, mas më konë qa që rëndësëshëm. Shpendi dhe ka, bo në që tu me që veri i lërë në ratë, vazhdo një anej. Dhe, do me thonë, tash, kjo, konceptualisht, une e kuptoj kështu. Në lëvizjen vetëvendosje, deri në vitin 2017, pas problemeve, Albini ka qenë më i miri prej nesh. Për qenë lider, për qenë kandidat për kryeministër, për qenë çka do. Më i miri prej nesh. Dhe këto kërkush nuk e ka vënë më dyshe asnjëherë. Mendoj as sot nuk e vënë më dyshe. Për lëvizjen vetëvendosje. Pa diçka ndodhi 2017. Më shumë nga i thorët e tij, Elvis Hoxha dhe të tjerët, e jo fort në mënyrë eksplicite nga ai, kjo formulë filloj mu zavendësu me një modifikim që mund duket i vogël, për që është i malë. Albini është i vetëmi prej nesh. E tash që kjo, që kjo modifikim për mu ishte i papranush. Mm-hmm. Kisha vazhdu edhe 40 vjetë me fjalin Albini është me i miri prej nesh. Po ju Albini po, është i vetëmi prej nesh. Edhe ju i një servis. Sa të atëherë që ka është levizja vetë vendosi. Po. Dhe më thonë, Angela Merkel ka qenë ma e mira prej Gjermanve për 16 vjetë asa ka qeverisë. Po asniher e vetëmja. Që kjo për mund ka uzat aje demokraci, asje demokraci. Vërtit. Pra që kjo ka ndryshu se mase e 2017. Ka fillu, po, me u po, si të temë shtu maksima e re, paradigma e re, po. Në levizën e të vendosje. Por cilë është rëndi i gjërave, Albin Kurti, levizën e të vendosje, tjerat. Servisi. Po. Ade, atë ka qenë levizën e të vendosje, dhe pas të ratu ishtë Albin Kurti, pari dhe tjerat. Po. E kush ishin njerëz si masteje, dhe më thonë, një kod gjatë, ne si vrojtus për jashtë, kemi pa levizën vendosje, Albinin, ty, Glaukon, Dardan Mëllicajn, Liburnaleun, Gjepselimin, për nasi shumikon të e ditë që egzistojnë edhe ne eshaloni njerëzve në anën tjetër. Si mas teje, kush është aktualisht rrethi kryesor i Albin Kurtit? Ka ne ka Albin Kurti, atë njerëz që folë në fund, që konsultuat, nëse konsultuat, me dikan, kush janë ata njerëz? Tash, unë nuk e ditë, tash sakt 2017 kur keni fillu mundo 2017 ka qenë mas shumë ti do të thon fillimisht ka qenë pak me ku ta diun me Orber Zaimi me do kështu aktivista me do aktivista ashtu qendrës Prishtinës ashtu pastaj ka fillu muzëru kjo rreth pak me Liburnin me Xhelalin me Hysen Durmishin pastaj me Elvis Hoxhën Hysamedin Ferran eventualisht dhe Jona Mihalli kështu me radhë ka fillu muzëru kjo grup thon gradualisht po. Ndërkohë që në këtë anën tjetër, ta që ishtë anën Dardani, kanë qenë Dardani një pjesë sekretariatit përgjithshëm, kryesisht, ta që janë në PSD, dhe pas taj kemi qenë një pjesë e jona që kemi qenë disi si në mesin kuptimin që kemi pasionim për t'i bashkuar, me rujt partin, për me rujt partin, po dhe me këqyrë situatën objektivisht, pra qërtim për të dyja palit, kur na ka marrë menë që duhet mu qërtu, se kur mësë mu pajtu me njërën për i palve, se gjithë një është e vërtet, dhe më thonë tango, duhet mu pas dy vesë, mu pas vesë një. Dhe kjo pastaj ka fillu aty me marrë si slash për masa, do me thonë, dhe shë një fenomen që ndëllë të atëherë, se po flasë tash lirëshëm, se kryja jo punë, do me thonë. U knaqëm. Tash, kjo qarje nalt, që filloj mu bojt dukshme edhe poshtë, me poshtë për në kuptaj në organizimin në për komunal qendra që i qunin, në për deg, në ndeg, kështë në rrë, pika. Do me thonë, kjo qarje tash gjeke shprejhje
në qarjen ekzistuese atje poshtë. Do me thonë komuna kishtë qarje. Already ato jënë gona, të tashme jënë gona. Po ato nuk e keshin fuqinë më reflektu në qarje nalt. Po. Kur filloj kjo qarje nalt, ato eshin të gatshme. E gatshme atje. Aty taborët eshin dame, veç me ashin anë. A i në me ta, po. Edhe... Për tjera arsye ato taborët në dame. Për tjera arsye. Po. Në fund ato u bashkun, po. Kur tërim në ato s'dullin. Po. Që ato s'kishin pas me neve, dhe kishin pas tjetë sen. Probleme tjera. Po, tash edhe, dhe me thonë, që ka mendojnë që, përsham, në retrospektiv, një prej gjërave që këtë daljen tonë e ka dëmtu mas shumëti, është kërkesa jo. Albin Kurti s'pa mu po kryetar. Mm-hmm. Kjo për që s'pëshim e aspjegur kërë nëjës. E vërtit. Asja është asë mërata. E pa, atën, nuk, e pa shpjegushme... S'ki që shë shpjegat. Po. Tash na kishim të drejnë, që ka thoni, mund edhe sot. Për demokracinë. Për drejnë kuptimin që ka pëndodhë dhe, një far, prap një farë kështu, ta marrin një mësim nga kjo. Po. Dhe, që do me thonë, nuk mund është qështu, pas taj me bubo edhe kryetar dhe me vazhdu me tjejtë në gjësë. Kjo, mm-hmm. Te ke fundi po, ndaj të vizja, nuk bëhat nomi, po, po. Se pëdoj me shku që tje. Po. Po, si do që, kjo nuk ishte pas pigushme. Dhe kjo me ndoj une që një pjesë të këtyre objektivve që kanë qenë në mes, i ka gjujta ne. Albini. Po dhe se u po... Aten, për arsi... Krejt më më t'i kuptu, zba po, më po kretar. Për karik. Dhe për qita pa dalë, kjesë ka kuptu. Po. Aten. Kjo po t'i din nga Albini, dhe më donë kjo... Kjo është rezoni, që po. Këtu fitoj Albini. Plus që kjo kërkes doli jo me qëllimin tonë sa ishtë Einburg, viktimizimi e gjitha këtu, që pas taj e boni këto idin të pakuptushme. Në anën tjetër ishte, dhe më thonë, për mu, pak të nëj, kjo është proces në atë fazë, ishte i pak thyshme, sepse ishin thyjë një pjesë konsiderushme e besimit në idealin dhe në njeri tjetërin për idealin politik mm-hmm. që e kishë. Ashtë torën zemë, levizën dhe vendosje, njerëzit mas shumë ti kanë qenë për shkak të një ideali politik. Dhe ti në këtë shpërfaqje të problemet branshëm, ti vreje sa i rëndësishëm është egoizmi njerëzve, mm-hmm. diçka që levizja dhe vendosje e kishtë luftuar për një kohë gjatë. A ishte mundë në visa, dhe me thonë ti me Albini një po herën e parë thonë 2004-ten, një kohën bashkë dhe në 2017-ten, a ke konsideru shok Albinin? A ju ka konsideru a ju shok? O sil, si kur me shok. Nuk e di bashkë ka konsideru, po o sil, si kur me shok. Dikush ka thonë që Albin Kurti thot, unë s'kam shok, kom bashkëpunëtor, dhe me thonë njërë që punoj, po shok se kam kërkan. Tash, Albini e ka një qasje politike, e cila këgja shumë e shenë njerë njësë instrument, është të vërtet. Veç në këtë Albini edhe vetë në shesin dhe instrumenti. Duhet që do të thonë nuk është që kjo nuk është që e dallon veten nga ky lloj instrumentalizimi për idenë. Po, ta çysh. Po kur je i parë natyrisht pastaj se kjo të jep më shumë mundësi. E qartë. Po kjo që tash lëvizën vetë ndosin e kocha shumë i kemi parë njerëz instrument për një kauzë më gjatë. Po. Jo, do të nuk është ajo individuale, personale. Qartë. Dhe po ne kemi menduar që jemi në farë mënyrë ju kemi të nështruar idesë. Edhe kjo ka kërkuar pastaj lloj sakrifice me hes dorë nga ambicjet, mos me u paraqitë egoist, me qenë më përbashkues, më kështu. Me dhonë ma shumë rëndësi kolektivitetit se individualitetit dhe nevojave e dëshirave individuale, dhe këto e me mundu me barë në politikë, pas taj përmes vendimeve ndryshme, si që përmenda për shumë ata për rogi, këto kështu e bashkëpunimi me aktiviste, kështu më rallë. Po pas taj, në momentin e përplasjes, dollën pa do ego që unë komendu që janë lënë jashtë. Aha. Do në komendu që kur të hinë revizën në dosje setrën egoiste e vjerë të dera, edhe nuk e merë dhe sa të vendos me dollë. Po ata i morën, i veshën setrat edhe hendën mrat, thoshë so. Me setra këtu s'bën. Jo po bëj kat. Po. So. E atëherë kjo është katërmend këtë ide. Mhm. Do mendoj se kjo sot reflektohet në lëvizjen e vendosjes. Për shembull, këtë njerëz të rriç që kanë shkuar lëvizjen në mas daljes, tonë nuk janë idealista. Se hiqë setrën e egos kur. Aha, tash atë janë pragmatista. Po. Po. Ata janë ata që po. Tash do të thonë, si fiton partia gjithë çfarë thonë. Po. Zjetë 2020-të ishin ato që ishin, dhe më thonë, po, më që shkoj Albini Ra për shkak të probleme me Amerikën, po ajo që ka këtë tepër interesant është 51% që levizit vetë vendosje. A ke prit në herë që vetë vendosja do të prejk 51%? Jo. Asë një herë është, pa, gati e pa besu. Ma përshë të komendu që asë një partizë do të prejk 51% në Kosovë, sepse teoretikisht sistemi jo zgjedor është i dizajnuar mos me prejk 51%. Qka është ka këtë i 51%? E, të shumë mendej që është 51% që kanë shkaktu disa faktor, dhe më thonë, po mas shumë ti, dhe prandaj thash që kur flasim më vonë, kallëzoj që kjo është përjashtim, që është unë e shoh si përjashtim të rregullit, është që vota e pro vetëvendosje e 4 më shkurtit nuk është vote vetëvendosjes. Shumë më shumë për mendimin tim është vot kundërtjerëve, vot ndëshkuese. Për këtë 20 vjeçarin që njerëz tash po e lexojnë homogjenikisht si mi 20 vjeçarit dështum. Po. Për çfarë do arsye që e lexojnë të tillë? E kësaj kjo shumë i ka kontribuar. Do me thonë mënyra se si qeveria Kurti ne është tërzu, mënyra se si ajo i është lënë tereni hapur komplet levizit dhe në dosje me e mbjell të vërtetën e vetë për zimin e qeveris,
askush tjetër nuk fleste për atë punë. 2010 kërkon shefi i grupit parlamentar. Nëse e kishe pa qëtë grup deputetëve që aty, me të nxu si pamje me kamerë, së është Albini, grupi deputetëve, Mimoza Kusari, shefi i grupit parlamentar, me të pason dikush që lëja cëla partijë është që kjo, qëka kështë thonë? Jo, shansë nuk ka dhe më thonë, më konë që kjeve dhe ndosi. Qëre, une... Ma shumë ishtë do kësile dhe kënë është, a? Une pjesën matë madhë tyre nuk e një. Po, që rëndë si kam ka dalë për 2018, asë natërështë. Po. Po, kam dronë që asë ata që jënë lëvisë me ndosi nuk e një, një pjesë matë madhë tyre. Se, është, do më thonë, dhe kjo është një prej, tash, nëse muj me shtjelu pak teoretikisht, pëse on me nëjë që ndullë kjo, ata që thash ma herat, kur bërësh ti i vetëmi prej nesh, ti tash bërësh ma i fuqishëm se subjekti, apo jo? Dhe si ma i fuqishëm se subjekti, do me thonë, qka do që bëhet për subjektin dhe nga subjekti e në emër të subjektin, në fakt është duke u bo për ty. Pa nëvarsisht, a e thojnë dhe a e mendojnë një ashtu, ajo është duke u bo për ty, se ti e ma i masë subjekti. Dhe tash për me e rritë fuqin e liderit, do me thonë, subjekti duhet me bo gjithë shka. Një farë mënyrë me marë se cilin njëre për me emri liderin në, me bo kryeministrë, të rast Albin Kurtin. Dhe duke marë gjithë shka, dhe me thonë, Lëvizja vendosi është tjetërsu. Jo përshkak të njerëzve që kanë arë, po përshkak të transformimit të vetë nga një subjekt politik që ka një ideologi, konceptin të thash, në një subjekt e cila punën për me e pru një personin një pozitë saktuar. Të pas të e më s'ka ideologi. S'klasim mo para je majta i tjata, je konservatora, je socialdemokrata, kështë të meral. Kushdo që e ka një vot për liderin, është i mirë se ardhë. Dhe kjo për më të prunë për shtetë është jashtëzakonisht efektive. Pa, më të mirë diskursi populist kënej, edhe mljel të linje. Po për me qeverisme, ta është e pa mënshme. Se ta është i kur qeverisme, dush me marë vendime. Ato vendime mund të mos i kesh majta, mund të kesh gjata, po si do të qoftë gjithka me e prejkë dikën. Edhe pe e prejkin grupin parlamentar. Dhe tash për shkakun të jeshe, so largjen konceptualisht njerëz e një grupi me njëri tjetër. Do më thonë, ma shumë ka afërsi do të të shonen, mes deputetve të vetëvendosjes dhe deputetve të PDK-s, se vetëvendosjes me vetëvendosjes. E që kjo largësi, në asë një grupë parlamentarë dhe tash nuk është përfaqë, edhe pse ka pas të tila situata me PDK-n për shembull, me LDK-n më herët kështu më radh. Po jo kas larg. Do më thonë, ti sot iki për shembull, qëndrimi. Jasë parin, Albini mi konvertu, si më thonë, mi vetëvendosje i zu, në kuptimin, a këtë të lezojnë me shqipa, po më pëndukët, asë nuk janë ka lezojnë mo. Po që ka i bjenë sot më konë vendendosë, që kërë problemi. Dje ka pos koncept vendendosës, dje ke ditë që a vendendosë. Iftimi korupcionin, dërsta së dërshtë. Aja është varon brejle, ato e ka nëse cili. Po, pe një dhe në vejtë. Për shambull, ti mu kërë më ke po në kovend, pa më një okej, ti mu një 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 që ka me folë. Absolutisht. Së folë si vetëvendosja, e di. E vërtit. Sot nuk e din. Jo. Sot dosh me këshyrë me këmbën prez diçka ndryshe, Dimalin prez diçka ndryshe. Fol me Akja Bazin ke tjetër, fol me Emanin ke tjetër, Dimal Basha ke tjetër, Mimoza Kosari ke tjetër. Ku ta di unë, deputet, këta, ministrat, pas taj ke tjetër. Një të kimi Mimoza Kosarin, bajdo, e i kujna konë deputet, se jo konë ministrën atë kodë, më thonë. Po, ajo vind të edhe raportënta. Po vind të edhe raportënta. Mas shumë të mos pajtime ka pas me vetë vendosi. Absolutisht. Si koncept. Po nëjse tash do li boni apologi, tha dhe atëherë kur këm borën, tha Albini ka pas drejt, s'këm pasën e drejt. Po prosë është i vetë me për mine. Pe një dhejnë dhejt, për një vjetë e gjysë, objektivisht, qërë në të jakë shedonë të sa qeveria? Pe një dhejnë dhejt, kësha thonë të ikun mes 3-shtë dhe 4-shtë. Mes 3-shtë dhe 4-shtë. Pse? Njërë në anë me ndejtë që disa prej gjerëve, nuk janë shumë, për disa prej gjerëve, kur i kanë marë, i kanë bo mirë. Për shambo? Fatke, për shambo procesin e vakcinimit. Ka pas një lojë kështu fokusimin të, me të drejt. Pak me vënes, po kur filloj... Me vënes kanë marë vakcina, është e vërtet, tash, s'ka që e ketë fajve dhe ndosis, dhe ma më kure kanë marë vakcina, këta për një me e kanë bo mirë. Pa sistem, pa të ushtëri. Pa të ushtëri, edhe e bënën mirë, edhe e rritën përqindjen, edhe... E kalur këtë rajunin. Indihmoj shumë populariteti, sëpse njështë kishin besim në qeverin, rjedhimisht edhe në procesin e vakcinimit. Plus, i kanë ndihmu edhe shëshnia, se të na nuk kena pas antivaksera, që shkanë vendet tjera probleme me ta. Që nësë kena kur gjotë që ka së të furë, dhe më thonë, në këto levizjet që janë jo shkencore jashtë, se për më pas levizjet furë që shkencore, dush më pas shkencë mas pari. E tash, me që mungën kjo, mungën edhe kjo tjetra, se nuk s'ka rivalitet. Po nëse... Na dyshojmë gjithçka. Po dhe na dyshojmë gjithçka. Po dhe... Tjetra që me ndojën e që është... Së që është me që i ta. Dhe më thonë, ka një loj interesimi të mirë menagjimit të paras publike. Së po thëmë që ajo rezulton gjithë në mirë menagjim. Po ka interesim. Dhe më thonë, është të u folë për një lojë kështë kujdesin në menagjimin e paras publike.
Fatkeqësisht kjo pastaj po e merr dimensionin praktik të mos shpenzimit të paras publike, gjë që unë mendoj që është dëm ekonomik. Më i madh se sa ky tjetri, shpeshherë më i madh se sa ky tjetri i shpenzimit të 10% 15%. Tash nëse neve na duhet një lloj kështu trajtimi me seriozitet të buxhetit publik, na është dashur. Kemi pas kogja shumë kështu, thëmë, kesh me nazjen, nëse që kesh përdërëm, edhe kaos në shpenzimin e paras publike, nuk e ditë ku bashkojnë pse. Atë, dhe tash e kemi pak një lojkështu një qeverie cila mendon seriosisht për këtë punë. Po të mendu seriosisht, po me të veç të mendu. E më mendoj që nështë e shkondesh me mendos. Në moment të caktu. Po. Dhe tash këtu e bën situatën halamat fështirë, këtë dimenzioni populist që e qujnë, që është, do me thonë, kjo është përfaqja përmes paras publike të lidhjes së drejtë për drejtë të popullit me liderin. Kryeministri dhe Kuran Murati që shpërndojnë pare për popullin me i ndihmu përkësi. Pra nuk ka ndërmjetësim përmes tregut, përmes aktivitetit ekonomik. Kontrata ku paguajnë rroga, dhe edhe mjesht një aspitojnë. Ja, drejtë për së drejtë. Une, të maj ty. Po, a ki pa që atë kënë kuvent, të ke deri sa jumë konë, une, ka pas lehuna. Po kur që këni dhonë pare? Kur erda une, për ju jep pare. Une, për ju jep pare. Jo na qytetartë. Personalizimin. Se na për jepen pare. Po. Une, te, tatime tona, tjerve, që aj për menagjën, dakor? Po. Jo tha, une, për jep pare. Që këj personalizim, personifikim, do të thasha, i ideës politike, menoj që është jashtë zakonisht problematik. Tash, s'po du me thonë që diktatura, ato e tona, nëjtë, s'po hia, nëjtë, s'po menoj që... Këto janë synime, do me thonë, këto janë, si me thonë, kështu në ma shumë një lojë kështu koncepti politik që anon që anej, po unë mendoj në Kosovë është e pasbatush, si që a tha ati, na të dyshoj me unë dyshim, nuk e morën seriosisht, nuk e morën seriosisht. Dhe këtë drejtim, nuk mendoj që aja ka mendoj, po me gjitha të është problematike si qeverisje, si mendësi. Vaksinimi, kujdesi ose më mirë thënë diskutimi për kujdesin dhe paras publike që të mendoj që ka efekt pozitiv në mënyrën që është njerëzit e shohin e perceptojnë të përgjithsin që veritare po. Ma shumë se sa apo ndodha jo. Ndo është ta edhe prokurorët për momentin i kanë durë pak matë lira se kanë mujtë mi post të kalumen po ta zonë më rast i Brezovicës po në opinionin tem me që ka post bëj me shumë njerëz posën po. Establishmenti tjetër dyshysh e kishin dalë çet rast. Po tham e treta është çikjo që unë mendoj që të dashnë, më dalë domethënë lufta ndaj kundër korrupsionit. Sepse unë mendoj edhe kjo i ka të qetë vetë, do të më kritikuas. Unë mendoj që si diskurs për shembull, po kesh përdoret për me thjesht opozitën, për me diskredituar kundërshtimin e kështu me radhë, që është dëm. Po në anën tjetër, fakti që për shembull kjo çeveri kujdeset që mos më qenë e korruptuar, mos më pas afera kështu me radhë, e fatmirësisht deri tash ka pas. Mëshën kështu të madhe. Mund të ketë tash aty natyrisht që ka, po nuk është të diskutu kështu. Nuk ka, kjo, industriales është hala. Industriales po. Është. Tash, flasim pak më vonë pse unë mendoj që është. Po, kjo me gjithë atë prapë po mendoj që po e jep një, po e kryon një standard në base të rritë të qeverisës që kjo qytetar ka me kërku në talë më pikujna do që fatë. Dhe mendoj që kryimi këtë standardve nuk është e parënsishme. Shte e parënsishme. Pra po them kjo nuk të që qeverisë është e mirë. Po, me gjitha të këtu standardi në të rësishme, sëpse unë mendej që qytetari Kosovës duhet me umësu që ka me lypë të politikani. E jo veç me provu të pa provuarin vazhdimisht. Se kështu gjithë po provojme për dëshpromi. Nash për dëshpromi, se s'po qeverisin mirë, po në base për dëshpromi se dhe s'po tim që me lypër atë. Nash ta e më ka presim të qka që është të pëmënshme. E vërtit. Të dëshpromi është gjithë. Në më tonë nësot, jam dëshpromi se Kosova së Zvicar. Fortë dëshpromi jam, të shumë. Se nash ta se kuptojmë rolin e qeverisë. E qëta dhe? E tash unë po them që përmes qytetit, këto nuk janë të vetmet, por përmes qytetit po ndërtohet një lloj konceptimi i qeverisë, roli i qeverisë, ai shkon desh me politikan. Po. Tjetra që është e mira, që nuk është qëllimi i qeverisës, por është pasojë e qeverisës, po është që Albin Kurti po shndrohet nga i shenjti në njëri. Okej. Okay. Njëri që gabon, që bën kompromis, politikan, kanë herë nuk e thot vërtetën, kanë herë se mohon premtimin, kanë herë do të bëjnë më mirë, kanë herë do të bëjnë më. Mendoj që kjo është kapërcim i jashtëzakonshëm për demokracinë. Sepse që kjo ka qenë një prej cenimeve me ndërën e të mendimit demokratik, kur për një kohë gjatë na kemi pas një figur të politikanit, cilën e kemi konsideru si gjysëm zëtë dhe ka qenë figur babaj. Po. Pra ajë që të shpëtan, ajë që të mbron gjithë. Mosotut për Serbisë se e kemi këto, mosotut për këtoj se e kemi këto. Kur të vjen kë, këtë hajnë kam i shtimë bërkë. Mosotut për korupcionës si të vjen kë, kë në shpëtan. Të më thonë këthimi i Krishtit. E tash e kuptuan që mbase Krishtin politikën tonë s'kam kthy. Po. Që tërku na është ta kthehet tani ajo. Dhe vetëm flasin për politikën si aktivitet i njerëzve në tokë. E jo i të shenjtëve në qiell. Dhe mendoj që ardha në pushtet e Albin Kurtit dhe vetëvendosjes përfundimisht do të kisha shpresu
e thën çeto. Nuk ka më të shenjë politik mas kësaj. Tash këtë jemi njerëz, gabojmë. Këto është pak a shumë vesar sikur kur ka fituar Shpend Ahmetin në Prishtinë. Domethënë një hap që kur më Prishtinë më pas e kthen. Domethënë fiton të Ismet Beqiri, fiton në Prishtinë ka qenë. Tash o kanë ne me Shpend Ahmeti, kena mendimet tona çka qeverisë, vjen përparim Roma, po standardi është rrit në kuptimin e po pra, nivelit politik. Po, me gjithë se njëta gjithë do të ndodhë në nivelin qendror. Tash, vendosja, veçanërisht Albin Kurti, i ka rrit pritjet, do të thonë me aktivitetin e vet. Po. I ka rrit shumë më shumë sa që duhet me qenë ato. Po ai do të ballafaqohet me to. O kulturu, do të thonë kuptimin po. E njëri që ulet aty pajtona, do të thonë këto simptomat e dëshirës time ka përshtitur në diçka tjetër që është pak e pamundshme, është në një shekull i pak vonë, kontinenti është të tërkun, do të thonë është vende shumë i vogël, pranë ndërkombëtarshëm më madh. Po, është e pamundshme. Jemi në një fazë tepër interesante, na diskutuam para si mu futë qëtu, dhe më thonë, ku tash duhet mu konfrontu me të vërtetën e hidhën, dhe më thonë, kuj ka dalë në zjedhe, ka thonë, dialogu në kam numër 7, aktualisht të kamerët, vesh me dialog, dhe më thonë, dikush tha, për mdo këti zjedhe 7 tjerat, i erë dhe një dialogut. Tema që është bukur zër me akomodu, për Albinin është asociacioni, që këni thonë, Juza Ednica, dhe më thonë, qështë e shetë problem, ako më mujtë Albini me akomodu, a ka me pranu, a s'ka me pranu, të e njoft vetë personalisht, pra që shëshet që se që kjo dhe t'ja ridefinoj rullin e Albinit në politik edhe për një kodë gjatë? Shre, tash, Albinit që unë e një nuk e pranan. Po nuk e një Albinit në kryeministrë. Po. Albinit si kryeministrë ka ndryshu shumë. Shpesher për të mirë. Po. Nuk e shkru të, po ka ndryshu. Po. Dhe më thonë gati se se cilin gjë për cilin ka kundështu dhe ose mos pranu lëvizjet në dosin kaluarën, sot janë normalizume, shpesher të mbrojtëra. Si pozicione politike. Prej flamurit e himnit e deri te dialogu me Serbin, takimet me Vučićin, pranimi marrëveshjeve të kaluara, domethënë ato marrëveshje që dje i konsiderojmë si tradhti absolute, sot i konsiderojmë si avancim absolut i shtetit Kosovës e kështu me radhë. Dhe bi ishë ndohë, kësë o mene që du me pranu procesin e dialogut, du të po ashtu me pranu faktin që ti nësë kësë kemi janisë kësoj, mund është me e kry, se për me janisë ja ka njësë më mëti. Po. Shtek që kemë na dhe që kemë fuqi na me ndru tash botën, veç pëse kemi arë në pushtet, nuk kemi. Jo Albini, kush dhe me arë, ka dhune të që tash, nesëm në allë në pushtetin absolut në Kosovë, kjo botës kur gjë nuk ndryshon, heq. E në këtë drejtim me nej që ta është mirë me e kuptu, nëse se ka kuptu dhe i tash, Albin Kurti dhe vetë ndosja. Është proces në të cilin ka vazhdimësi, ka historik, mundët më mirë me nëgju, mundë është me nëzit diska pak më mirë. Pa, bjen me personalitetin e ti, dhe më thonë, E për ta shka është personaliteti ti. Dhe më thonë, njëherë Albini, për shamëll, edhe kërë e kanë zupi pushtetit, aja që më ka pasbo mu mas shumë ti përshtypje. A konë fjalia ti në kuvend, për dojnë me mathuj kurrizin. Dhe më thonë, jo kurrizin e shtetit. Albinit për dojnë me mathuj kurrizin. Dhe më thonë, Albin Kurti, ato që e thoa dhe ti, dhe më thonë. Vjetë majë rëndësishëm se... Majë rëndësishëm. Pra, pranim asociacionit e zhvlerësën figurën mitike të Albin Kurtit. Po, vëqë, a nuk do duhe njëjtë a gjemë ndodhe me energji, për shumë? I duke të... Nuk është të njëjtës për mos, natyresht. Po, bislimi hanë këto, dhe më thonë, besnik bislimi. A, ja, ta, ta, qëre, ta shmu që apo më dohë këtë, për shumë, jënë dy mundësi, u me gjithë atë nuk e kom mendin e nda me këtu. Okay. Unë jëmë i hutumë. Në basë se të hutumë janë allatë, a nuk e një hipë. Ja, nësë se djetë se tim kërkush. Jo, që për të kalëzojmë se është hutë jemë, se nga një herë po mendoj, dhe për këto është gjithë një mënyra që shilëzojë në shajë që i shonë nga qeveria, fjallime, diskutime, qëndrime, dhe shtë më rallë. Nga një herë po mendoj që po ka një lojë kështu tendence për me e zvarit procesin e dialogut, mos me pranu kur gjë dhe në fund basë edhe me braktisa ta, dhe me thonë që one nuk e theva kurizin, ma përpo a shkën shpesë që ja thej kurizin, dhe kjo mundet më ta pru një rezultat elektoral. Mendoj që është e papërgjeshme ka shi interesave të vendit, po si do të qoftë elektoralisht mundet më konvenu. Nga njëherë pastaj po shoh shenja të një tjetër lloj mendimi që po ashtu është elektoral. Pra procesi i dialogut si mekanizëm për me i fitu simpatin ndërkombëtare veçanërisht amerikanëve, që pastaj të përkthehet në sukses elektoral. Të dyja këto për isha, po. Her njënën, her tjetër. Pra ndaj po them që unë nuk mëjmë tash më të thonë qartë që përshkon kësoj rrugë, se kësoj rrugë. A nështë asë kjo se din halove që ka përdo më vërë? Nështë asë kjo është të i provu dyjat. Po. Ndë, nështë asë kjo do tjetë më vendim në të armën. Po, unë mendoj që tash për mu, kjo diskutim është pak edhe apo dënë me qenë, si me thonë, i pushtet shëm tash, apo dënë me qenë hegemonik në histori. Pra me unë njofë si ati që s'ju thyë kurizi kur. Që nën kuptonë si jemo këtu, po në atë botë kemi qenë i lavdueshëm. Që tu është paka shumë, vendimi, nëse e marim kështu teoretikisht. Tash nëse dënë me shku ka rruga e të qenit lider,
mos të quaj pushteta, se politikisht po është nuk korrekte, po, nuk i vendit, po. Nuk kryeministri i vendit, ti aty nuk dush me vepru vetëm si pas bindjeve tua, shpesh her edhe si pas interesave dhe përgjegjësive të vendit. Mm-hmm. Se për që ata e aty. Po. Dhe ti e kryeministr për më na e bo mu e ty jetën më të mi. Po, a ka që kë është motivimi Albinit për politikën që kë? Që... E, po tash, në të folme, jo. Në veprim po. Mm-hmm. Pra po them, mund që masat e ti, mund të mos jenë që e regulosion ka ndreqen problemi këto. Po ti e shetë që në se cilin vendim të vetën institucional, kënë nuk është më njeri i bindjeve që i ka. Mm-hmm. Po njeri i pragmatizme që ka duhet me bo, që ka mund është me bo. Mm-hmm. Her mirë, her keqë. Po në të folme pas ta i ka bindjet. Ti nëse e shetë për shambo sët lufta kundër korupcionit, asëm, ma shumë është të u përdorë, pra po them, për me e diskualifiku kritikën, se sa që për bëhet luft një mend kundër korrupsionit. Po më ndonë edhe në të vitet e fundit që i nëzori. Po. Dhe vitet e vendosje. Po. Ose për shambull avansim i fuqizimit të mekanizma që të luftonin korrupsionit. Mm-hmm. Azen vetingu e kështë më rallë. Po. Ma pak ka intensitet që anej, se sa në diskutim. Mm-hmm. Dhe. Dhe kjo më mështetësëm për shambull. Dikur që nxë Albinin mirë më avonin një ditë tha, Albini kërë rruk panika, ka momentet panikut edhe pasaj eksplodojnë edhe bën veprime që nuk janë shumë metodike edhe nuk janë shumë konsistente. Njona pitune këtha është edhe video për shkak që sondajëve që i ka po edhe gjona, që shë pove ti aspekte në shtu në videove që i nëzori? Po, u mene që e ka qatë element. Për shumë, adhisa më ka dohë masë interesant një video. Kejtë të tjera të më thonë sështë që pethot hera para së Albinias vë vendosja. Kejtë që i kanë qeveri që në zëvjetë, kanë shkatru venin, kanë vjetë, hashimi, kadria, këtë hajna. Sështë risia. Dhe që ka risia? Risia që Lumi Abdiziku bëhë pjesë që asoj vitë. Pse? E pse? Sepse kur të shojmë sondajë, që ato që kanë dalë, unë e po besoj në vërtetësinë tyre. Që bo nga kompani seriose. Dyja po, që dyja dyshin njajta. Ti e shesh që ka një korelacion të pashkëputshëm në mes të votuesve dhe vendosjes të LDK-s. Mm. Sa më shumë rritet vetvendosja bie LDK-ja dhe anasjelltas. Shumica dërmuese atyre që pas kanë dalë nga vetvendosja, po shkojnë në LDK. Po. Por kjo po e shesh se problemi është LDK-ja. Tash për tash. Lumir Abdiziku, veçanërisht. E pse, domethënë në një anë non shumë interesant që kjo puna Lumirit të LDK-s. Kështu generalisht ekziston një pjesë e frustruar në rrjetet sociale kundër Albin Kurtit, që e shohin opozitën që s'po bën kur gjë, por në anën tjetër nuk është që LDK nuk po rritet, domethënë, çu është ti punën e LDK-së të Lumirit. Po shoj, mendoj që deri tash domethënë një dy i ka kështu meritat më të mëdha që ja shohën. Spari Lumiri ka tregu që është kryetari i Lidhjes Demokratike. Demokratike. Domethënë e ka bën e ka bo një falë lufte me disa prej personave të brendshëm që ishin bërë barë me atë pa drejt të partijës, pra për shkak të figurës të cilën ja kështë dëmtu shumë lëvizjave të vendosje dhe për shkak të perceptimi qytetarëve për ta, për shkak agim vëllinë në kështë më rratë. Dhe kjo të tregon që ky po e formëson autoritetin e vetë si kryetar brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilën e pranojnë tret strukturat si kryetar. Kjo është e rëndësishme. Nëse do me qeverisë me një parti, me menaxhu një parti, do të më të pranu si kryetar, se për ndryshë është nësë të marin parasysh. Dhe dyta, pastaj pati një rezultat pozitiv në zgjedhje, gjë që pati edhe PDK-ja, po Lumiru investu personalisht në Prishtinë dhe fitej. Kjo është shumë e rëndësishme. Është paka shumë vetëvendosja 2013. Është paka shumë vetëvendosja 2013. Mirë, po këto është investim personal i kryetarit. Po. Vetëvendosja ka qenë... Duke i pas kundërmisja gardës vjetër. Po. Dhe më thonë... Edhe të e mujtë lëvizin vetëvendosja, Arben Vitin që ka qenë me gjithatë të politika shumë e popularizu. Absolutisht. Në atë kohë. Dhe më thonë dhe kjo është një sukses i jashtë zakonsh. E asë për mundet vjosa së moni mi menagju, si më thonë pjesën elektoratët që po ikë nëna? Më shi, unë mendej që zonjën së moni, dhe më thonë i ka dy tem kështu mangësi. Njënë që është prezidentë dhe së mund më marë aktivisht me politikën tash të partijës Guza, e partija Guza pa të përshqie që nuk është fare, dhe dytë onë mendej që politikanët si Vjosa Osmani mund t'jenë sensacion të momentit. Aha. Po që ndryshmëria në politikë nuk kupton konsistencë konceptuale, po se patë atë. Ta. Tash Albin Kurti, 100.000 mos pajtime i kemi, me të dhe mund t'i kemi, po ka konsistencë. E vërtit. Dhe më thonë t'i edhim për Albinin që ka po për 97 dhe ka pas një po. Linë të menduarit. Nështë jo ideologikisht, po ka konsistencë në reagim. Konsistencë në reagim, po. në qëndrime, ka... Anti-establishment, gjithat. E dim që ka menon që du të më bojme, një që ka është kunder, për kjo sasman, ma shumë e dim se kunder kujtë është, se për që ka është. Po. Dhe kjo është hendikem politik. Që që shë raportin Albinit e Vjosës? A ka, dhe më thonë, besë të njënit tjetëri, a beson që, se më thonë, e respektojnë njënit tjetëri, në ruhen për njënit tjetërit më shumë?
Po mendoj që pse tash, domthon duke i njohur dytë edhe personalisht në situata ndryshme, nuk mendoj se këta kanë ndaj farbesimin njëri tjetrin, as që dojnë fort njëri tjetrin politikisht për çfarë. Gjithnjë. Po kanë një interes të përbashkët, që vazhdon të jetë interesi përbashkët. Domthon bashkëkanorët e pushtetit dhe bashkëprindojnë pushtetin, shihet se ka një lloj kujdesi kështu, mos me e dhunja një tjetrin shumë. Për shembull, ti e sheh që presidenti Osmani për shembull nuk reagon për çështje shumë të rëndësishme. Po. Sepse mbase ajo nuk mund të reagojë dhe të fletë sikur vetëvendosja dhe nuk do me dalë kundër vetëvendosjes dhe e zgjidh heshtjen, po supozoj. Po. Veçanërisht në atë aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare pozicionimit Kosovës kështu me radhë, që është do të pritet nga presidenti ata bënte. Okej, okay, jo... pritet Albini se te ky presidenti është në terr. Po e tash ajo shpesh po del në terr mbase edhe të, duke mos e pas dëshirën më u ballafaqu me kryeministin dhe duke mos e pas qëndrimin e njëjtë me kryeministin për çdo çështje. Aha. Mbase po them se nuk e di. Dhe në këtë drejtim mendoj që tash nëse i kthehemi domethënë edhe këtij raportit me LDK-n, po shihet që unë mendoj që LDK-ja me zotin Abdigjiku sekretare ka potencialin me ndërtu antipodin e vetëvendos. Për shembull vetëvendosja ka ndërtu antipodin e qeverisjeve të kaluara. Në çfarë mënyre? Ata të korruptuar, këta të ndarshëm. Ata të nënshtruar dhe servil, këta të guximshëm. Dhe fatkeqësisht, domethënë, çështja jonë politikë kjo shumë funksionon me kësi binariteti, po. Barzë, keq mirë, ditë natë. Pa shpjegim me kësi kompleksiteti institucionale që shëndet tash ato. Kush mund të thonë që kjo mirë, kjo keq, çfarë është? Kena më rëstu nesër korrupsionin. Po, a ka arritën ndërtu? Ti mundesh të më thonë zgjidhje unë? Po. Jo tash. Na kemi për shembull një pushtet që halo e bart çat aur, që të aurën e qëndrueshmërisë, kokfërcisë, paparashikueshmërisë. Dhe kjo ka mujtë më dokë interesant me i mujtë këta, këtë, si të them kështu, moqalin e korupcionit. Po. Dhe më do moqalin e korupcionit do është me tundë që më vjeka jo. Po që kjo tundë jasë mund me vazhdu gjithë, se tash ka nevoj mu qëtësu prapë, liqeni. E unë mendoj që qëtësia liqenit ka më u lypë të LDK-ja. Pa parashikueshmëria e Kurtit si kryeministër, antipodin nuk mund ta ketë e gërsi dhe njëjtë në anën tjetër. Po qëndrueshmërinë dhe të them kështu besueshmërinë në stabilitet që e ndërton njëra prej partive. E unë më ndoj që kështu... Pra të eshe LDK në alternative në ashme. Mas shumë dhe ka këtë mundësi, për dy arsye, një që e ka posë gjithë qëtë rol, po. Qëtë perceptim. Gjoma një moment kër ti keme ndu që LDK pa parashikush në kam nashtë një luft, kërës, edhe kërë e dashtë. Dhe edhe Zoti Abdigjiku, do me thonë e paracetë si figurën e intelektualit, të ditur, ekonomistit, i motën, pragmatistit, do me thonë njëri që din që ka fletë, kur fletë për tatime, kur fletë për ta, kur fletë për masa ekonomike, gjë që po shihet që po bën tema kryesore. Një pjesë e popullit edhe dojnë që ta, do me thonë. E dojnë. Albini në fakt. Merat, na bashkemi qenë në komisionin. Qëre, do me thonë Kosovën mendoj që paka shumë për shkak të dialogu me Serbinë. Nësë kemi folë kur për temat për cilat flitet në ekonomi, jo. Në politikë, për shka flitet në politikë në përëndim. Mm. Tatime, a po bojnë shtetë sociale, a pjallojnë tregu, që të jenë temat, Allah. Po dhe? Nuk flitet për flamore për këse. Nuk hi, gjoma një vend që ka partitë të dalja nga lufta. Në botë. Kitë majtë dhe djata. Kitë majtë dhe djata. Qërësillën të kanë hjeka dhe. Dhe u mendoj që qëto anomalit të pashmangshme politike që kemi pasë, që të pashmangshme ka qenë, për shkak të historikë. Këto pra po njëra ka prodhu tjetër, në vazhdimisht tash këtu e rigjeneruani. Çka ka qenë ajo dialektika? Që s'ka qenë as ndonë tonë ndonë jam. Un po them prap pashmangshëm ka ndodhur këtu. Po tash na po shkojmë drejt një kërkese nga qytetarët për një shoqëri normale, stabile, pa drama. Duhet të di sa kemë pas rrugën dhe çka kemi probleme këtu. Kjo është kërkesa. Fatkeqësisht kjo kërkesë po na vjen neve në një botë shumë paparashikueshme. Ne tash shumë mendoj se kjo problemi kryesor që mund ta kemi tani. Bota që kemi pa nasit pa lëvizshme. Perëndim dhe lidhje. Pas luftës së dytë botërore. Po shka ndryshon kjo aspekt. Po. Et nuk mendoj se jemi të bëu gati më balla fashë me këtë botë. A mendon Albini për këtë gjëna? Nuk është s'kena mendu, nuk është s'kena kena fol. Po dhe? Zdia po rëzon. Si keni pas, si më thonë, ushtrime, mendore, në të kaluëmen. Zdia po i lezon që është duhet. Qka të ndohë në botë? Po shpresoj që... Po folë shumë për anti-amerikanizmin e Albinit. Dhe më thonë, edhe kjo manejo deformu, edhe pi kundërshtarve, edhe pi aliatëve, dhe më thonë, a është anti-amerikan, është anti-amerikan, po shumë abe tjetër, qështë ke poti, ose qështë shë kjo Ameriken, si mas të e... Kur nuk e kam pranu këtë, as kur kam qenë, e as kur kam dalë nga vetëvendosja që Albini është anti-amerikan, as si person, e as si koncept politik, nuk është anti-amerikanizm. Na kena pas për plasi me idet që vinin nga Amerika këtu, për shkak të parimin që ne ndërtonim politikë, që ka qenë absolutisht që pragmatik. Po, ka qenë veç idealist, ka që shtu o mirë dhe pik. Pik. Që është botë zinë... Në nga interesa piku i përbjën. Po në ju,
se ai hudi që kështu me detaje merë në jo, në jara është vija trasha, vija trasha që të me bëtë detajet, jo tas. E, tash në që drejtim, ajo ka pas përplasje me, në, si me thonë kështu, me Amerikën. Me ato ide që i përkrat të shtetë bashkuat Amerikës, që ishë një ide pragmatiste. Po. Që ka mi i pedim, po që ka është të bëshme, jem të e bo. E që tu e konë përplasjave të vendosje ose Albin me Amerikën. A menon që Albini ka plan B, dhe më thonë, e kemi Serbin që e ka një plan B, se më thonë, ka notun mes BE-s, Amerikës, Rusis, ne jo, shqiptarët kemi... Geopolitik, nuk... Geopolitik. Jo, jo. As nuk e ka... Kë, ka full shpesh të kalumen për Turqin. Dhe më thonë, e ka pas një farë ideje, që Turqia mund të më konë faktor interesant në Balkan, ushtarakisht, në pështën veri, unë i ka pas një farë ideje interesant... Po, po kemi që datë, unë menën që në base një, do të thësha kështu një qarje tilë në ansore nuk vjen në raport me Turqin. Ma shumë do të thësha do të vjen në raport me BE-n e veçanërisht Gjermanin. Po. Sepse Albini me gjithë atë me ndonë që modeli i shtetit, që e ka Evropa kontinentale, Gjermania, Francës, Skandinavia, social-demokrat. Pak që është ma social-demokrat ma me këtë shtetin e mirëqenjes. Me sindikata. Me sindikata. A mos sindikata të respektojnë vizë Norvegji? Jo, sindikata jo pas Raman Jasharit. Jo, pas Raman Jasharit. Do me thonë që kjo është modeli i shtetit. Rjedhe mesht bashkëpunimi do duhet të ishte maj mal me Evropë. Ta. Ta është modelin e shtetit në Amerikë, këtë libertarianizm të që e ashtu, ose Reaganomics, Albini nuk i danë. Si danë? Po jo pësirën të Amerikës, po si ideologikisht nuk i danë. Po, Milton Friedmanin e këta. Po, absolutisht jo. Do rëzama, së në pajtë ome. Po, Thatcherizmi në Britanisë madhe. Që nuk mund të thamë për Besnik Bislimi dhe Kur'an Muratin. Që nuk janë anino. Që nuk të shashtë që ma shumë ju besojnë atyre se kësoj anës tjetër të ekonomisë. Qartë azi. Dhe tash për shamu... Po dhe po kjo pepranën që të farë dinamike. Po leti që pepranën. Po që të po të thamë që kjo po bohën nga njëherë kështu i dy kuptim. Për shambull të ekini... Permafrodit. Po, të ekini Albin Kurçi që është social-demokrat, e kashri sindikatorës si dhe si Margaret Thatcher që është epitoma e neoliberalizmi. Po, disni që aty kejtë. Epitoma e neoliberalizmi. Dhe më thonë, asë Regani nuk është neoliberal e sa Margaret Thatcher. Jo. E ta shti që të dyja, do shmë aspeku që shpi bëbashkë. Po, e në anën tjetër, kur i nikon, Jeremy Corbyn ka qenë, si më thonë, kë laboristat e të majtës të majtës. Po, që bëm pak ma të majtë, laboristat mas blerit e në këtë vitim, tash për shambull, ose ta zëm që problemin që e kemi nasi Kosovë me kodin civil, po menoj vetë vendosja si parti pas ne. Tash vetë vendosja, synon më bo pjesë e Party of European Socialist, aliancës progresive që janë ombrella e të majtës evropianës, se demokrasisë evropianë. Mirë, po ti nuk mund është me shku atje, kur ki deputet që thojnë homoseksualizme së mundje. Ta njëzë të mishëru. Ti nuk mund është qëta me që atje. Jo, që ti nështë aski që, pa ata staloj. Dhe këtë kjo është përplasë, nështë edhe partijake me nëjë. Dhe ti si kryeministër, do është me usiguru që grupi jëtë parlamentar dhe parlamenti jëtë me që... është parti politike mas pari. është parti politike mas pari, e nëse do në më bo pjesë aliancës progresive, do është me menu si na. Dhe më thonë, e që të e në tash problemet që me ndojnë e me cilat ka më balafaqu Kurti, që jënë rezultat i tendencave ti me bo një parti me të nga grupet për me anën pushtet. Dhe më thonë që kjo valja e mahe, letë ngritët, letë më bjenë mund pushtet. Po të veç pasaj ajo valjë më menajt pak naltë. Pak naltë. Edhe të kënë të pushtet. Po. E ki më balafaqu me ta. Për shamu, kjo tash duhet, unë me ndoj, për shamu, për dialogun. Nëse një kryeministër e ka ndërmend në shumë marrëveshje me Serbinë. Që li do qofta e këtë rashtë të Albin Kurti. Dhe ajë kryeministër është i vedishëm, e s'ka si të mos jetë i vedishëm, që kjo marveshe do të ketë kompromis edhe për Kosovë, si që ka për Serbinë. Ajë kryeministër do të duhe me fillu me pregadit qytetarën e Kosovës, që të kompromis kemi me bo përshkak qësaj, dhe kemi me vazhdu qështë. Që ka përbën zëti Kurti? Të kundër të më për e thëtë knej. Pa tjetër. E ta shtë nuk mosh me shku në proces, e knej mi o thonë që kategorikisht nuk shojnë për e në kurqa. Se ja po do me minu procesin, e që u menë që gabim. Dje ishte huvenim. Ose po do në fund marë me thonë qëre që kjo është marveshja që kap një bëni qatë dëmë. Po. Na kemi pasit të probleme planet atisari, për shumë, për ata për jo. Po. Ta shumë kom qenë kondër planet atisari, se kom qenë vëllendosi. Qyshën silë tjetë me planet atisari. Kanë thonë për në thonë të hujtë. Po. Do të mjë dhonë drejta sërve që për në thonë të hujtë që i bjenë që... Unë mëni që ka qenë gabimi maj madhë. Po pra, dhe më thonë... Dhe që tu edhe i kanë dhonë nësi si bërë në vendosis... Demonizu... Edhe i kanë demonizu kushtetutë në dobe? Absolutisht, dhe më thonë, pa aftësia për me mbrujt një sen që ti dush me besu në të, dhe ti pe demonizën edhe, si më thonë, a priori, po thunë që kjo është, veç kush në avje moment që kena me prishna që të sen, dhe më thonë që kjo kanë gabimi maj madhë që ka bashkë, më thonë që me klikin e vetë. Do me ndaj që pasuja të kësoj në
them kështu, mos pranim gati amnezie, që për shumë që ta zëmë, gjua zyrtare, gjua serbe është gjua zyrtare në ke Kosovë. Në vështë zdoj me kuptu këta ishë. Kejtë dim që është aty, po kërkush nuk dojmë me kuptu këta. E më një këtë hakmirët pak ma vunë, dhe më thonë se ti pëndërtën diqka, që ti e ke harru që eksistën. Ajo është aty. Ajo është aty, ajo është kushtetuta jote. Për shumë, diskursi vetë vendosjes në atë kohë, kër është palë pavarësia Kosovë, paka shumë nëse dëme e përmbledhë, ka qenë një prej diskursëve është që Kosova për i shkomtarizën shqiptartë. Dhe më thonë shtetë ytë për të asimilion. A ka absurd ma të manë politikë? Ja, absurdi ma i manë si që kjo është kër i një musliman të i thonë ka islamofobi në Kosovë. Dhe më thonë 95% musliman, si më thonë kërishijat... Esë njëjtës natyrë. Dhe më thonë, kër 90% që tu të të bej asimilimet, aty mo këqa pak ka shpresë. Dhe tash me vazhdu me të njëjtën gabim me bo edhe në këtë proces negociata me Serbini, cili shpresoj kryet ma shpejt, dhe do të asjelë qëtë kompromis, më mendoj që naja prapë për eminojnë vetën. Pse? A, sumë, me herën e parë që ishte gabim, e mendoj që tash këto zoti kurdi sigurisht që për e bënë edhe për shkak të interesave të veta, se mu po më duhen nga njëherë që kjo po do me bo këtë transformimin, po me qenë graduale, me qenë për njëherëshëm, me shpresë që nuk bjenë syfart. Pak a shumë praktikisht që do të thashtë të kje. Kjo do të thashtë kështu, unë shkoj negociata me Serbinë, po kjo s'mund tjetë sani i parë që e bëj, si kryeministër, pa ndaj thashtë është prioritet i shtatë. Po du njerë me pas lu pak kundër korupcionit, na i zhvillim ekonomik, na i vend pune, na i investim nga jashtë. A për së të kujnë në vizën? 3-4 hajë në Hamburg, e pas taj shkojmë atje. Edhëm të eshtatë. Po, e vim të eshtatë dhe pas taj, po bëj, kom bo qitot mira, pak që kja në dur, kesh për të asharen. E drejtën dialog, e këtë është qysh. Ma në vitë e gjysë, i se më dhonë, i konsumëj 6 prioritetë dhe dur të eshtata. Vizar, kek shumë knatësi, dhe më thonë me të posë në emision edhe me diskutu për gjitha tema, dhe më thonë e kapëm një këgja gjanë, janë një 2004 dhe në 2022-ën, si të qoftë, mu më përqej edhe ka njerë tash në biseda me njerë, sikur ti nuk po mëjë më konë vishë gazetarë, vishë më po pytje, për të më po dhe komente, kështu që të falenderoj shumë që kemi mundë sënë të. Falenderoj për ftesën, kështë knatësi. Me ne ishte Visar Imeri, i cili ka posë pozitat në orta në Levizin Vetëvendosje, ka qenë dhe kryetari Levizin Vetëvendosje, kjo kemi një bisejt që e pat një harë kohor për 16 viteve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, kisha dosh në fund mi falenderu edhe sponsor të emisionit është Pia Frutex, është kafe Pavin edhe është një telefon nga Gorenje. Qimi ja unë ashme?